Më mbrëmë të ndërruar të leshkuës ju flasë nga studio emisionit Opinion, si çdo të njëjtën në orën 20 me Kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Sali Berisha, një intervistë e fokusuar, mjaft aktuale, fokusuar tek ligji më i rëndësishëm i këti viti, ai i bugjetit të shtetit. Në këto momente, për këto momente, Zoti Berisha ka mbritur në studio në Parlamentin e Shqipërisë, po vijon të diskutohet ligji mbi bugjetin e shtetit, pak më parë, Kryeministri ka folur për 1 orë 45 minuta, apo jo? Ko shumë e gjatë, Zoti Berisha, për të folur. Bugjeti është ligji themelor i vitit, është momenti kyç më kryesor i një qeverie, mund të flitë edhe më gjatë. Mund të kishe folur dhe opozita pak, i morët gjithë kohën e mundshme. Opozita po vazhdojnë të flasë e lirë në të gjithë hapsiren e përcaktuar nga rregulli i parlamentit. Gjithsesi, siç anoncova edhe në edicionin qendror të lajmeve, emisioni buxhetit, cilin unë e zhvilloj që prej 12 vjetësh në emisionin Opinion në mënyrë të vazhdueshme, që prej vitit 1997 kemi bërë ballafaqimin e parë, kësaj herë do të jetë disi ndryshe. Nuk do të ketë një ballafaqim pak teknik ose teknik, siç ka qenë herët e tjera, po do të përqendrohet kryesisht tek prioritetet politike të buxhetit të Shqipërisë. Prioritete për të cilat do të flasë kryeministri në një emision i shtrirë në tre faza. Fazën e parë do të jetë një intervistë sqaruese lidhur me buxhetin dhe prioritetet e këtij buxheti. Në pjesën e dytë do të ketë, në cilin Zoti Berisha do të shpjegoj edhe atë grafikat që ka sjell vetë lidhur me të reja që buxheti do të ketë në investimet në rrugë, arsim, shëndetësi, paga dhe pensione. Më pas do të jenë 6 pedagogë të universiteteve, të fakulteteve ekonomike të disa universiteteve të Tiranës, të cilët do të pyesin kryeministrin lidhur me komente, ose do ta pyesin lidhur me ato komente që ai do të bëjë gjatë pjesës parë të intervistës, ndërsa në pjesën e fundit unë do të kërkoja që ju përmes SMS-ve dërgoni pyetjet tuaja drejt për drejtë. Në pjesën e fundit jeni të lirë të dërgoni çdo lloj pyetje, do të kërkoja mirëkuptimin tuaj që ato të ishin për buxhetin, por edhe nëse nuk janë për buxhetin, në pjesën e fundit kryeministri do të përgjigjet pyetjeve të studentëve dhe atyre që vijnë nga publiku përmes SMS-ve. Përpara sa të filloj, do doja t'ju thosha që gjatë zhvillimit të emisioni, përveç pyetjeve që do të drejtoni për kryeministrin, ju mund të shprehni dhe opinionin tuaj në një sondazh në cilin ne do duam të dimë që tani e deri në fund se cili është opinioni juaj. Ku duhet të përqendrohet buxheti? Në investimet në infrastrukturë rrugore, në arsim apo në shëndetësi? Pra cili është nga këto tre fusha sipas jush prioritetit? Tash shpërndaj u shfaq në ekran në rrugë, shëndetësi apo arsim? Rrugë, shëndetësi apo arsim? Ju lutem vetëm emrin dhe pa komente të gjata, kush ka pyetje, kush merr pjesë në sondazh të përgjigjet për sondazhin, në fund të emisionit do ta shfaqim atë. Të bëj dhe prezantimin përpara se të kaloj në intervistën me kryeministën e Shqipërisë, le të bëj prezantimin e pedagogëve, të cilët në pjesën e dytë, sigurisht do të thash, do i bëjmë pyetje kryeministrit, është Jorgest Kovaçi, Universitetit Marin Barleti. Mirëmbrëma, Jorgest. Mirëmbrëma. Është doktor Gjergj Filipi i Universitetit Evropian Tiranës. Mirëmbrëma. Është doktor Kreshnik Bello i Universitetit Evropian Tiranës. Mirëmbrëma. Është Evis Gjebrea nga Universiteti Evropian i Tiranës. Mirëmbrëma. Është Valbona Karapici nga Universiteti Shtetëror i Tiranës. Valbona ishte e para, në fakt duhet ta kisha prezantuar të parën. Okay. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Valbona. Dhe Bernard Dosti nga Universiteti Shtetëror i Tiranës. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Bernard. Pra është janë 6 pedagogë të cilën pas do pyesin, shpresojmë zoti kryeministër që t'ju kapim pedagogët e ekonomikut, se me gazetarët është vështirë të kapim për çështje ekonomike. Nuk bëhet për të kapur kjo, ky debat. Atëherë përqendrohemi tek ai që unë quajta ligji më i rëndësishëm i këtij viti. Regjia më vendos më njëherë buxhetin e këtij viti, një grafik që e ka përgatitur stafi i emisionit, jo nga ato që përgatitet nga qeveria, është pak më i thjesht. Grafiku numër 1, lutem. Jo grafikun tjetër. Ky është buxheti, 383 miliard lek, nga të cilat 25% ose 95 miliard shkojnë për pensionet dhe sigurimet shëndetësore, 24% shkojnë për investimet publike, 2% janë po investime publike, po që i shkojnë pushtetit lokal për t'i zhvilluar, 67 miliard ose 18% shkojnë për pagat, 42 miliard shkojnë për arsimin ose 11%, 33 miliard shkojnë për shëndetësinë ose 9%. 13% shkojnë për të tjera, 13% të buxhetit. Kthehem atëherë tek buxheti zoti Berisha. 383 miliard. Tani stafi ka bërë ca gabime për të cilat unë jam detyruar të korrigjoj për hir të transparencës me publikun. Buxheti është 413 miliard. Sepse edhe stafi juaj pas ka bërë gabim, e ka bërë 415 miliard. 413-15, domethënë, nuk janë përfshirë në shifrën tuaj
rreth 130 milion euro të privatizimit të armës, 101 milion euro të privatizimit të keshit, nuk janë përfshirë, janë në proces privatizimi, shumat e përftuar që do përftohen nga privatizimi i Insigut, AMC-s, Armos Bis. Në tërësi, këto do t'jenë rreth 30 miliard. Po, është rreth 30 miliard, po kjo ka mbetur jashtë buxhetit. Jo, janë deklaruar. Pse nuk janë vendosur aty? Nuk janë vendosur aty sepse duhet një garanci e plotë dhe totale, proceset janë në kontratat janë në negocim, dhe vendosen vetëm ato të cilat janë të mirë përcaktuara, dhe se mbi bazën e tyre pastaj llogaritet deficiti, llogaritën të gjitha tregueset e tjerë. E vërteta është që buxheti do të jetë rreth 413 miliard lek. Si shpjegohet, zoti Berisha, që kur gjithë bota hyn në krizë, vetëm ne nuk e ndjejmë krizën, përkundrazi, rrisim buxhetin? Pyetja është interesante. Është vërtet që Shqipëria gjithë tani nuk ka as edhe shenjë më të vogël të krizës. Është e vërtet, Shqipëria mund tjetë ndofta... E ka, po se ka, jeni sigur jo, që nuk ka? Jo, nuk ka, jam shumë i sigur. Nuk ka, dhe ju, këtu ishte një fond, ishte një mision i fondit, dhe nuk bëri fjalë, për kundrazi, deklaroj se kriza nuk ka prekur ekonominë shqiptare. Unë sot kam bërë verifikimin e fundit të dhënave. Mund them se gjerë tani, të gjitha dhënat e 3-3 mujorve janë për rritje dy shifrove. Si që kalkuloni ju, zëtë? Jo, falë, mirë që shtrove këte. Në çdo vend të botës, kalkulimin e rritjes e bën vetëm Instituti i Statistikave. Nuk ka për asnjë vend, asnjë autoritet tjetër të besuar, të autorizuar, të certifikuar për të shpallur rritjen ekonomike. Meqense e shtrohet të falë, që s'është më shumë se 6%. Jo, dakor, do dalun aty. Po. Me Fondin Monetar ne kemi patur një diskutim shumë të intensiv vitin e kaluar për sa i përket rritjes. Sepse moduli që përdori për përcaktimin e rritjes ishte mjaft i padobishëm. Pse ishte i padobishëm? Sepse sipas atij moduli rritja përcaktohej vetëm 3 ose 4 muaj pasi 3-4 muajt e parë të vitit pasardhës, për vitin parardhës. Kështu që faktikisht, mundësia parashikuese ishte shumë e ullët. Çfarë bëmë ne vjetë? Ne i kërkojmë fondit. Ne kërkojmë domosdoshmërisht, me qenë se fondi, realisht përkujdeset shumë për statistikat. Dhe ka ndihmuar shumë Institutin e Statistikës. Ne i kërkojmë atij të sjellë modulin e vlerësimit tremujor të rritjes ekonomike si që bënë çdo vetë. Dhe sa është rritja ekonomike si pasyush? Do dalun aty po. Fondi jo vetëm soli modulin, por fondi soli dhe eksperti, i cili popunon intensivisht me drejtorit përkatëse të institutit. Dhe unë mund të them se shumë shpejt do të bëhen publike të dhënat e certifikuara edhe nga fondi. Sepse... Instituti ka bërë një reform të thellë dhe instituti po punon me një seriozitet të madh, jo vetëm për dhënë rritjen tremujore, por instituti vitin e kaluar do të kalojë në dhënien e GDP-së rajonale. Ne duhet të shkojmë drejt standardeve europiane në statistikën tonë. Ndaj dhe paracaktimet empirike, paracaktimet... Kemi numëruar popullatën, zotë Berisha, si do shkojmë jo, standardeve europiane? Jo, kemi në popullatën numëruar, jo, kemi në një registrë, nuk kemi në atë shkallë. Kështu që rritja është dy shifrore, dhe rritja nuk ka patur këtë vit përveç se faktor thellësisht pozitiv. Pse? Së pari, kjo ka qenë viti në cilën kanë hynë fuqi pakete e ullët fiskale, revolucioni fiskal ka qenë në efekt të plot. Së dyti, kriza financiare botërore nuk pati efekt mbi bankat shqiptare për faktin se likuiditeti tyre është shumë i mirë. Këto banka nuk kanë marrë pjesë në transakcionet financiare as të Cityt, as të Wall Streetit. Këto banka nuk kanë kredituar në shumë se
50-70% të depozitave që kanë marrë. Ju po thoni që depozitat e shqiptarëve në banka janë garantuara? Janë garantuara. Janë sigurta? Janë sigurta, sigurisht janë sigurta depozitat bankare. Atëherë, pse ju zoni kryeministër, siç bën shumë kryeministra, përfshi dhe atë rajoni, si kryeministri grek, po dhe të gjithë vendeve të Europës, nuk dolet garantonit që depozitat e shqiptarëve garantohen nga shteti? Sepse ishin garantuara për faktin se asnjë nga bankat shqiptare nuk kishte marrë pjesë në transaksionet e mëdha financiare në Shqipëri. Këto nuk ishin aplikuar derivatet dhe stel derivatet. Nuk ishin marrë pjesë në transaksionet e në Eurobo, nuk ishin marrë pjesë fare në, pra në këtë mënyrë, këto vazhdonin të dhënë një garanci psikologjike. Këto vazhdonin në skemën klasike të bankave. Çfarë ka, pse kriza sot? Kriza sot, pavarësisht se çfarë mund të ndalim më vonë, kriza në vërtet është e bazuar mbi një praktikë të re të aktivitetit bankar. Praktikë legjitime, praktikë e përligjur, me ligje e bazuar, por që çoj në një krizë të tillë. Kjo praktik nuk është praktikuar në Shqipëri. Në Shqipëri, përqindja e kredive jo të mira është ka qenë dhe është nërmet ultat. Kështu që nuk preku as pak sistemin bankar. Së treti. Po, aq më mirë mund të garantoni psikologjikisht kur nuk... Së treti më fal, një minutë. Së treti më fal. Në qoftë se ekonomia shqiptare varej nga, themi, nga komponenti bankar me 30% të GDP-s, se kaq është kredia, 30-35%, ekonomitë e tjera varen me 300% të GDP-s nga tregu financiar bankar. Pra, ka një dallim shumë të madh. Prodhimi brendshëm, qoftë prodhimi industrial, qoftë prodhimi bujqësor, kanë qenë ndër më të mëdhejt në një herë. Merë një gjë tjetër ti. Merë inflacionin. Si shpjegu, pse Shqipëria ruan një inflacion 2.8% në kohë kur rajoni e ka 8.4 sot? Cila është arsye? Një nga arsyet më kryesore është sepse ka patur një prodhim shumë të mirë bujqësor. Dhe tendenca që patë, se patë një rritje, patë një tendencë rritje inflacioni, arritin 4.7, mos gaboj në muaj në prill-maj. Kjo tendencë u amortizua dhe u inversua tërësirë gjatë muajve të verës për shkak të prodhimit Zoti Berisha. Të madh bujqësor të vendit. Zoti Berisha, ju thatë që kriza nuk po ndihet në Shqipëri, kriza jo, nuk ka prekur Shqipërinë. Ndërkohë ka statistika zyrtare që të ardhurat e emigrantëve që janë burime shumë i rëndësishëm për ekonominë shqiptare, për gjithësi për financat e shqiptarëve kanë rënë ndjeshëm. Si pasojë e krizës në vendet ku ata jetojnë, pak rëndësi ka. A është ky element i krizës? E mundshme është që të kenë rënë kjo. Kjo do thotë që do të ketë më pak shpenzime. Është ky elementi i krizës? Do ketë, nuk, fal. Unë po them aktualisht. Unë nuk po flas për vitin e ardhshëm. Po ky buxhet është për vitin e ardhshëm, zotë Berisha. Jo, nëse e marrim atë, ky është një buxhet shumë konservativ. Ky është një buxhet në cilin ne urdhë 30 miliardë janë të pa inkuadruara. Një që mund të përdoren në rast krize? Jo, mund përdoren. Do të inkuadrohen duke ruajt po këto parametra. Së dyti, është ul me 1% të prodhimit brendshëm deficiti buxhetor nga 5.2 në 4.2. Së treti, është rritur në mënyrë të ndjeshme kontingjenca. Pra ne kemi marrë, po të më pyesësh, ky është një buxhet i një skeme konservatore, pikrisht për një prudencë që duhet, sepse mundet që recesioni i Europës, sepse faktikisht Europa po futet në recesion, mundet që rënja e remitencave, mundet që rënja e turizmit, të gjitha këto janë me mundet, mund të ndikojnë dhe me sa duket, unë kam qenë një nga ata që kam besuar se zgjedhja e presidentit Obama, zgjedhja e presidentit Shtetit Bashkuara, dhe fundi i vitit, sepse fundi i vitit finalizohen bilancet e vitit, do të jetë një moment të kthese, por nuk mund të thuhet tani, sepse faktikisht kriza do të zgjas, më sa duket. Ka një, do të them, gjithçka varet nga ekonomia amerikane. Gjithçka do të varet sa shpejt ekonomia amerikane do të marrë kthesen. Marrja e kthesë në ekonominë amerikane do të thotë marrje e kthesë në ekonominë europiane dhe më gjerë. Zoti Berisha, thatë që ky buxhet është realist? Plotësisht. Jeni sigur për këtë? Absolutisht. Sot thatë që
në 4 vite në vit në arshëm, po diçka më gjerë, në 4 vite të arshme do të instaloni internet dhe kompjuter në çdo shtëpi. Po, e mundshme? Tani, por kisha një gjë tjetër, por para se të instalosh. E mundshme plotësisht. Por para se të instalosh kompjuter dhe internet, duhet që në çdo shtëpi të ketë drita, zoti Berisha. Unë kam bindur të thellë se do ketë drita. Do më thënë, me qëse... Është një nga premtimet e pambajtura, zoti Berisha. Dakord. Jo plotësisht të mbajtura. Mos e qujmë krejt pambajtura. Por, të marim realitetin. Cili ka qenë ai që ka parashikue se thatësirat e tila do të përgjysmoj? Do më thënë, prodhimi vjetshëm i energjisë elektrike në Shqipëri ka qenë më ultin historinë e ti 2.9 miliard kundrejt 5.6 miliard që është prodhimi normal vjetor. Po, po dhe këtë vit mund të vit, po ashtu. Por, keni parashikuar për blerje në buxhet për blerje. Po blejm, kemi parashikuar dhe do blejm sa të gjejmë dhe un ju kam deklaruar shqiptarëve se sa kohë që ne gjejmë energji, ne do të marrim pa asnjë lloj kufizimi. Po, natyrisht, ky nuk është një treg që të siguron në çdo kohë energji pa kufizim. Do jetë një por, po, për mua dhe qeverinë time, çmimi më i lartë i energjisë është mungesa e tij. Do jetë një dimër i errët kur do bëjmë. Ne do bëjmë çdo gjë që mos jetë një dimër i errët. Ne po bëjmë përpjekje shumë të mëdha, po kontraktojmë sasi shumë të mëdha, por thatësira është e jashtëzakonshme. Do të thotë nëse ju shihni parashikimet e motit vjetore, që të gjitha kanë qenë se nëndori do të ishte një muaj me lagështinë të paktën 3 muajve të tjerë dhe faktikisht një nga muajt më të thatë të vitit. Përpara sa ty në detajimin e buxhetit pra për investimet kryesore gjithmonë, doja t'ju bëj edhe një pyetje. A është ky një buxhet i mirëfillt elektoral? Absolutisht jo. Si jo, zot Bish? Jo, nuk është buxhet elektoral. Dhe ta them, do të them një gjë. Rrisni 150 milion dollar në vit pagat. Jo. Dhe i rrisni në vitin e fundit qeverisjes suaj. Jo, më fal. Në qoftë se kam një dëshirë më të madhe, kam që ky të mos jetë buxhet elektoral. Pse? Sepse një nga arritjet më të mëdha për shqiptarët është kjo disiplinë fiskale. Më fal. Po. Është kjo disiplinë fiskale. Por edhe një disiplinë e caktuar buxhetore. Qytetarët nuk e dinë. Unë mund të them një gjë. Në vitin 92 buxheti kishte rreth 4700 projekte. Një marrëzi e tërë. Një avullim. Shndrimi i buxhetit në para xhepi. Po, ka qenë praktikë e gabuar. Praktik, e përmbysëm atë praktikë. Ky buxhet ka më pak se 1000 projekte, shumë më pak. Por ama ka një projekt i cili merr 60% të investimeve, që është rruga Durrës Kukës Morin, zoti Berisha. Ai në fakt edhe të 10% po të mirëte e nxjerr veten, ai është projekti i të gjitha projekteve. Dale. Zoti Berisha mund shtrihet në kohë dhe të merrte më pak. Po duash, e lam të flasim kur flasim për infrastrukturë. Po, do të them infrastruktura, po. Por buxheti nuk ka asgjë elektorale, përkundrazi. Po bëjt çdo përpjekje që të mos ndikohet as pak nga procesi zgjedhor. Dhe kjo do jetë një fitore shumë e madhe nëse arrim. Që performanca e doganave të atë në shpenzimeve... Në çdat do rriten rrogat, zoti Berisha? Me një maj, sepse, më falë, ja, po si rrisja do, ja, nuk i rrisja do të në, sepse do thoi, pastaj, po, po mban peng. Ishte, jo, në keq po t'i rrisja në qërshorë. Në keq. Kështu që i rrita pas se të filloj fushat elektorale. Dhe kjo më kushtoje. Kjo ka patur një çmim. Tani, me qenë se jemi tek rrogat dhe thatë se a është elektorale kjo. Absolutisht jo. 3 vjet më parë, në të gjithë Shqipërinë, ka, i kam ra vendit kryqet rrëthur duke u zotur. Do të dyfishoj rrogat arsimtarve. Do të dyfishoj rrogat e infermierve. Përse do të dyfishoj rrogat e mjekve. Nga se nisësht? Sepse ato ishin aq të ulta sa që sistemi po binte në kolaps të plot. Spari, së dyti. Po sot vetë thatë që Shqipëria ka rrogat më të larta në rajon. Po, ka, realisht edhe do i ketë. Po, ka më të larta se Kosova, ka më të larta se Maqedonia, ka më të larta se Kroacia. Unë me që më pyet, unë kam një... Unë u përkas atyre... që besojnë se është një interes shumë të madhë të vendit rritja rrogave. Në vitet 92-96, qeveria ime ka rrit rrogat 19 herë. E kam filluar me një rrog 16 dolar në muaj si prezidenti i Republikës. Do me thënë, gjysmë dolari, kur studentët nuk do të besojnë. Udhtoja në për Europën, president me gjysmë dolarin ditë. Ky i ishte prezidenti i Shqipërisë. Dhe arritëm
t'i rrisim duke ruajt edhe një distancë jo të madhe, 4-5 herë, arritëm t'i rrisim në rreth 90 herë, ose disa dhe më shumë. Unë nërprej këtë trend, ka të tjerë që ka dy rryma. Njera që rrogat i rritën për përputhje me rritjen ekonomike apo inflacionin, unë i përkasë rrimës tjetër, unë do t'i rrisë rrogat në mënyrën më progresive për sa kohë që t'jem në pushtet. Zoti Berisha, 150 politik... milion dolar këtë vit për rroga, që do të thotë 150 milion dhe vitin tjetër, më shumë në buxhet, janë para të humbura kot. Janë, Zoti Berisha, absolutisht jo. 150 kilometra rrugë në Shqipëri që mund të ishin bërë. Jo, unë e konsideroj etike që të paguajmë edhe më shumë. Përse vende më të zhvilluara se ne kanë rroga më të vogla? Ne kemi një politikë të tillë, dakord është. Bullgaria i ka është një situatë financiare shumë më të mirë. Dhe i ka mjaft më të ulta. Përse ne duhet të shpenzojmë rrogat e jonë investimeve? Sepse ndjekim atë rrym, atë ide që rrogat duhet të rriten vetëm me inflacionin. Unë nuk jam jashtë ideje. Jam midis Hayekut dhe Keynesit. Ata kanë dhe rrugë, Zoti Berisha. Midis Hayekut dhe Keynesit, disa gjëra do t'i i mira nga Hayeku, por absolutisht nuk e hedh poshtë kur Keynesin, sepse Keynesi, pavarësisht nga kritikat që u bën dhe rikthimi që ka tani tendencë, ishte babai i kapitalizmit popullor. Shekulli i kaluar është shekulli i tij. Dhe kapitalizmi u zhvillua pikrisht mbi një ndër të tjera, edhe mbi bazën e rritjes fuqisë konsumatore të pushtetit federal, të administratës. Opozita ka deklaruar, zotë kryeministër... Dhe në këtë mënyrë udhëhiqet dhe sektori privat. Zotë kryeministër, opozita ka deklaruar se ju e keni hartuar këtë buxhet duke përzën FMN-n. Absolutisht. Me qësë është një vit elektoral. Totalisht, një keq të them trillim. Si trillim? Jo, se kemi së përzën. Kategorikisht. Për kundrazi. Ka marrë pjesë FMN-ja në hartimin e këtij buxheti? Pik për pik. Dhe ka qenë plotësisht dakord, ka patur një kundërshtim me mua. Për rritjen e rrogave. Jo. Jo për rritjen e rrogave, asnjëherë s'ka kuptuar se ka kushtuar. Por për rritjen e rrogave, shikoj, më falni mirë. Qeveria ka disa gjëra. Qeveria ka programin elektoral. Programi elektoral votohet, ajo është i durur ta zbatoj. Ka patur kundërshtim FMN-ja për uljen e sigurimeve shoqërore me 1 janar dhe unë kam planuar ta shtyj me datën 1 janar. Një maj. Kam ra dakord me te pse e kishte problemin. Pikrisht për shkak të jemi sa më konservator në skemë. Përkundrazi, FMN-ja ka qenë shumë dakord me të ardhurat, FMN-ja ka qenë shumë dakord me deficitin buxhetor, ka qenë dakord dhe i kënaqur me të gjitha dhe ka bërë vlerësimin më pozitiv. Do t'ju pyes më pas eksaktësisht, se ndoshta mund të jetë shumë interesante për publikun, sa do të rriten pensionet, sa do të rriten rrogat arsimtarëve, të mjekëve, pensioneve minimale në fshat dhe në qytet, por përpara këtyre duhet të kthehen pak tek investimet. Ju lutem vendosni pak grafikun e dytë të investimeve. Zoti Berisha, ky është grafiku i investimeve. Janë 97 miliard lek, nga të cilat 70 miliard afërsisht përfshi ato të fondit të lokal ose 72% shkon për rrugë. Po, pse ky buxhet kaq i madh? Tre kanë qenë shtyllat e programit tim. Kam premtuar infrastrukturë, kam premtuar rroga, kam premtuar arsim. Këto kanë qenë kryesorë. Atere, dhe unë kam ndjekur për parësit. Falë, tani dalim të kërru. Po. Jo, një minut, vetëm, po i kërkoj edhe njerë publikut që numër e telefonit që të keni të afishuar në ekran të dërgoni SMS për shprehur opinionin tuaj se ku duhet përqëndrohet aktualisht qeveria në shpenzim në buxhetit, në infrastrukturën rrugore, në arsim apo në shëndetësi. Përse në rrugë dhe jo në shëndetësi, zoti Berisha? Kemi një gjendje katastrofale në shëndetësinë shqiptare, ndërkohë që ju investoni 70 miliard në rrugë. Spari investojmë në rrugë, por mund të siguroj se kemi rritur 70% fondet në shtetësi, po do flasë pak për vonë. Si duket vidhe në atërës, atje nuk duket gjë. Dakor, unë po flasë për rrugë, po rrugët janë për parësi absolutë. Përse? Rrugët sepse trashëgimia e Shqipërisë në rrugë është e botës së tretë. Dhe zhvillimi ka kusht sine qua non rrugën. Rruga është shpejtësi. Rruga është kursim, rruga është vlerë, ku do që kalon rruga, pasurie e fjetur merë vlerën e vetë. Shqipëria, trashgoj, jo vetëm trashgoj një rjetë rrugor të botë stretë, por trashgoj një rjetë rrugor të ndërtuar nga fuqit pushtuse. Qka do të thotë, rrugë dominimi dhe jo rrugë zhvillimi. Për të
për të arritur në Elbasan, do të hypish në majet krabës dhe të zbresish në një kohë që mund të shkosh Lugins pa asnjë vështirësi. Për të ardhur nga Peshkopia, do të zbresish në Burrel dhe të dalish në Mirdit, të kthehesh në një kohë që rruga e vjetër e shqiptarëve ka qenë rruga e Arbrit. Për të shkuar në Korçë, do të shkosh në Prenjas, të kthehesh në Pogradec në një kohë kur rruga tjetër ka qenë Egnatia, që kalon të Luginës Shkumbinit. Pra, rrugët e pushtimeve duhet zëvendësohen me rrugët e zhvillimit. Rrugët ushtarake që të ndonin të hynin çdo fshat dhe qytet. Spari, së dyti. Po të kthehesh në histori, se ju ti edhe ke qef historin, po të lezosh historin, çfarë gjë? Gjën kohra të hershme, në të cilat portet tona ishin më kryesore. Kur rrugët funksiononin, po, pa dyshim, më kryesorët e rajonit, dhe në kohrat të tjera, kur rrugët ishin prishur, blokuar ose tjere tjere, portet tona zvogloheshin dhe bëheshin krejtësisht të paranësishme. Këto rrugë, rruga për cilën ju përmend investimet. Grafikun e rrugëve, e cila përbën grafiku numër 3. Këto rrugë, zoti Fevziu, në mënyrën më të qartë këto ndryshojnë gjeopolitikën e këtij rajoni. Sepse korridori Durrës-Prishtinë, këtë ndërtim pyetja. Është zoti Berisha, buxheti i përgjithshëm i rrugëve, thamë 70 milion, nga cil miliard, fal, 30 miliard me gjithë rrugët lokale, 30 miliard, shifeni se ku është 41%, shkon 48%, mos gabojë, 47%, shkon vetëm për rrugën Durrës-Kukës-Morinë. Vetëm një korridor kushton sa gjithë rrugët e tjera të Shqipërisë. Aktualisht ai është korridor rajonal. Është i vetmi korridor rajonal. Po korridori 8, rajonal është. Jo, jo, në aspekt për shqiptarët, ky është korridori shqiptar, ky është korridori më rëndësishëm për kohë. Është korridor që ndalon në një dogande, nuk vazhdon. Ky është korridor që çon drejt korridorit 10. Ky është korridor i cili bën ujrat e portet e Shqipërisë portet më të rëndësishme për një hapësirë gjeografike nga Sofia gjerë në Novi Pazar. Gjysma e gjithë investimeve në rrugë, zotë i Berisha, 33% e investimeve të buxhetit shqiptar. Në 7 vjet të gjitha parat janë rikthyera. Ne humbasim 5 vjet. Ne humbasim edhe në 5 mundet. Ne humbasim. Jo, mund ta kishim ndërtuar në 5 vjet, jo në 2 vjet. Sa po tentoni të ndërtoni? 5 vjet, po çdo vit humbasim 60 deri në 80 milion euro nga mungesa e tij. Është e kalkuluar kjo? Absolutisht. Në mos më shumë. Së pari, së dyti. Imagjino ti çfarë hapësire të madhe i jep tregut rajonal kjo. Bashkon tregun e Shqipërisë me tregun e Kosovës, me tregun e Maqedonisë, me tregun e Serbisë Jugut, me tregun e Bullgarisë Perëndimore. Ky përbën nga një treg 3 milion, bëhet i jep një treg 10 milion. Por mbaron Morinë, zotë Berisha, pjesa kosovare nuk po ndërtohet. Jo, do ndërtojnë. Do ndërtojnë. Po nuk po ndërtohet. Sigurisht. Dakor, po do ndërtojnë. Durim do të kemi, do ndërtojnë ata. Se mund të rrezikojmë ndërtojmë një rrugë shumë moderne që përfundon në një pikë doganore, kufitare. Absolutisht, jo, absolutisht. Qeveria e Kosovës ka përparësinë më të madhe. Dhe ka projektin gati dhe do ta fillojë sigurisht tash. Muajt e parë të pavarësisë janë ata. Edhe ata kanë problemet e tyre, por atë projekt ata do ta fillojnë. Ka shumë njerëz që thonë që ky projekt nuk është vizibël, zoti Berisha. Vizibël? Po. Super vizibël. Ky fizibiliteti i tij është i shumë fisht. Është kombëtar, është rajonal, është ekonomik, është politik, është i gjithanshëm. Nuk ka projekt dhe nuk mund të ketë projekt më vizibël se ky për ujrat për portet e Shqipërisë. Ky projekt do t'i bëj portet e Shqipërisë Vlorën dhe Durrësin. Portet e Shqipërisë janë akoma kaq, zotë i Berisha, nuk jo, nuk kanë kor. Ka projekte shumë dha për portet. Jeri është një nga projektet më të mëdha në portin e Vlorës, një port kontenerësh prej 1.5 miliard dollar, një nga kompanitë më serioze britanike, një konsorsium shumë i madh. Ka një projekt tjetër nga Deutsche Bank dhe investor tjerë për Porto Romano. Ka interes tjetër për Shëngjinin. Ky korridor i ka bërë portet e Shqipërisë dhe ujrat e saj të një interesi më të lartë që nuk kanë patur në njëherë. Rruga e Arbrit, po? Rruga e Arbrit shkurton distancen
Shkup-Tiranë, 100 km. Faktikisht, i bie që në një rajon të gjerë, rrugë të kalojnë në për Shqipëri. Dhe kjo është zhvillim. Rruga Arbi është akoma në kilometra e sajtë para, zoti Berisha. Jo, nuk është kilometra e sajtë para, është 23 km që janë në përfundim e sipër. Dhe fillojnë tani 23 km tjera nga Bulqiza në Klos, po përfundon projekti, po përfundon projekti nga rruga apo autostradë. 9 metra, 9-11 metra do jetë. Me tre kalime. Tre kalime, sepse tre kalime për arsye sepse do të thonë është kjo qafans dhe do të jetë kush janë rrugë? Do të jetë dhe edhe ploç kush janë rrugët kryesore që do bëhen këtu? Nëse vjen puna për zgjerim, duhet zgjeruar nga qyksi në Durrës rrugat. Kur di momenti, kurse këto tria ka shumë mbledhin drejtime që do të mingarkonin njëra. Si, cilat do të jenë rrugët kryesore që do bëhen me buxhetin e këtij viti, zotë Berisha? Me buxhetin e këtij viti do të bëhet përfundon ju lutem hartën e rrugëve. Korridori kryesor, po, harta. Po, do ta vendosim tani, po. Me buxhetin e këtij viti përfundon, po e marrim nga veriu atë. Po. Përfundon Bajramçur Valbon, po. Bujan Firs, Sopot Kam Krum. Dhe po bëhet një projekt i ri sepse duhet të shkurton mjaft distancën Krum Kuks. Përfundon Krum Qaf Prush. Përfundon Dedaj Theth, përfundon Milot Rëshen, Rëshen Kalimash, Kalimash, Kalimash Morin, të gjitha këto korridori përfundon sigurisht, përfundon Vunos Sarand, përfundon Kardigjë Delvin Gjirokastë. Jo, dy tretat. Kort Qaf Ploç përfundon. Kort Qaf Ploç përfundon e sigurt. Lushnjëfir. Duhet kishë përfunduar para 2 vjetësh. Lushnjëfir përfundon. Mund të përfundojnë dy korsi Fir Leva në Vlorë, nuk mund të them saktësisht. Përfundon fillon, por nuk përfundon. Fushkruj Milot, çfarë do të thotë? Fushkruj Milot në katër korsi. Kthehet në fillon autostradë e Hanit Hotit. Fillon, bëhet projekti bypassit Shkodrës, fillon, tani Levan... Shkozet Durrës kthehet në autostradë? Po. Kthehet në autostradë? Do kthehet në autostradë. Shkozet Durrës kthehet në autostradë? Jo vetëm Shkozet Durrës, por edhe Shkëmbi i Kavajës Rogozhin do të filloj me katër korsi. Fillon Levan... Si, nga Shkozeti deri në Rogozhin do të jetë me katër korsi? Katër korsi, po. Do të jetë autostradë gjithë? Do të jetë autostradë. Pra nga Tirana deri në nga Shkodra, domethënë, nga Morina në Vlorë do jetë katër korsi. Nga Shkodra në Vlorë do jetë katër korsi. Natyrisht. Jo, nga Shkodra nuk ka se si të shkojë, se nga Shkodra deri në Milot nuk është me katër korsi. Nuk është, po do të projektohet. Fillimisht do bëjmë këtë. Do bëjmë këtë vit do të fillon që tani. Këto muaj fillon Milot. Për cilin vit janë këto projekte, zotë Berisha? Se ky është buxheti 2009-s. Unë po flas për buxhetin e 2009-s që fillojnë të gjitha. Nuk fillon në buxhetin e 2009-s Firz Koman, nuk fillon Boshti i Jugut, nuk fillon në i cili është i domosdoshëm, edhe Boshti i Jugut, Tepelen Berat. Por fillojnë segmentet Tepelen Berat do ketë me investimet e qeverisë? Të qeverisë? Po bëhet Levan Tepelen, zotë Berisha? Ja, do bëhet ajo. Ajo do të bëhet sepse ajo e ka të domosdoshme të bëhet për arsye se ajo është një rrugë që shkurton, afron Sarandën së bashku me Kardhiqë Delvinën të pakten 130 km me Tiranën. Por amën të ketë jugu... Dhe Saranda përbën pikën e mjaltit të këti teritori, kështu që nuk ka sësi të mos bëjmë çdo përpjekje të shkurtojmë distancën Tiranë. Për një qytet do bëni dy rrugë, zotë Berisha? Jo, s'është një qytet, është një pasuri prallore. Nuk është një qytet, ajo është në zhvillim e sipër, ajo do të jetë një nga vendet më të njohura, më të njohura në Europë dhe në botë. Ju thoni që do të lidhet Shkodra me Vlorën me autostradë, Morina me Vlorën me autostradë. Këto do të jetë. Ndërkohë, zotë Berisha, që për të shkuar nga një rrugë veriu, Shkodra, nuk ka rëndësi, qoftë nga Kamza, drejt Elbasanit, je detyruar të futesh në përqendër të Tiranës, të kalosh në sheshin Skënderbej dhe të vazhdosh me tutje, sepse mungon unaza e qytetit. Do bëhet unaza e qytetit të Tiranës? Kur?
do bëhet UNAZA, sepse rrezikojmë të vim autostrada, ka një problem, serioz sepse nuk kanë gjendësuar ndërkombëtare, nuk e gjejnë bashkinë e Tiranës të aftë për të shlyer kredin. Dhe në këtë kontekst po zhvillohen negociata. Pse nuk bini ju garant për bashkinë e Tiranës për të marrë kredin? Nuk lejohet? Kemi hyrë garant për shumë kredit tjera dhe për shembull është kredia japoneze 110 milion që bashkia ka marrë dhe do marrë për kanalizimet dhe ne jemi garant. Ja është kredia Bankës Europiane të Këshillit të Europës edhe për ndërtimet sociale, edhe për shkolla dhe ne jemi garant, por ligji, jemi vetëm i vetmi vend që të vish nga veri unë juk duhet kalosh për qendrën e qytetit. Ligji i huamarrjes qeverisëve vendore nuk parakupton garancinë sovrane të qeverisë, parakupton aftësinë e tyre për të shlyer kredit. Mund konsiderohet rrugë nacionale dhe ta bëj qeveria? Edhe mund të bëhet. Çështje juridike është. Merrni vendim që ta konsideroni rrugë nacionale dhe e bëni ju. Tani një problem madhor ka me UNAZA-t. Sepse qytetet në tërësi, Tirana, Vlora, Durrësi, edhe Durrësi, pra qyteteve u mungojnë UNAZA-t. Në Shkodër po ndërtohet, në Korçë po ndërtohet, por në fakt UNAZA-t janë një problem shumë serioz për qytetet e mëdha. Padyshim, sepse gjithë trafiku kalon mes qyteteve. Megjithatë, marrëdhëniet me qeveritë vendore janë normale, janë, domethënë ne përpiqemi të bashkëpunojmë me to, një zgjidhje e përbashkët do bëhet. Me Tiranën, sidomos në këtë kohë. A e ka të vështirë bashkëpunimin se ka, i ka ato dy funksionet dhe si kryetar bashkie i intereson të bashkëpunoj, si kryetar i Partisë Socialiste është kryeshtë, është bjarqik, është bicefalik. Nuk, një njëri, një qenje bicefalike ka shumë të vështirë. Lesia thotë që ju po bashkëpunoni shumë, madje. Lesia është në një moment akuza shtrallë edhe kështu që rikthehemi sepse javën tjetër mund të merreve problemet politike, doja të përqendrohesha tek buxheti. Pra ju thatë, të insistoj edhe një herë se kjo është ndoshta një interes të madh të pjesës më të madhe të Shqipërisë. Nga Tirana deri në Rogozhin do të jetë autostradë, rruga aktuale që bllokohet? Nga Tirana deri në Vlorë do të jetë autostradë, nga Morina deri në Vlorë. Lushnjë Fieri, zoti Berisha, duhet të kishte mbaruar 2 vjet përpara dhe vazhdon akoma. E drejtë është. Vazhdon, por vetëm një gjë. Po. Ka pasur një problem shumë serioz financiar. Cili ka qenë problemi financiar? Ky tender ishte bërë një 7 vjet para, 6 vjet para. Po. Në një kohë që çmimet kanë lëvizur në mënyrë shumë të ndjeshme. Ndërhyrje financiare ishin të pamundura sepse ishte me buxhetin e kooperacionit, financimi vinte nga kooperacioni italian. Gjë që nga pikpamja burokratike, do më thënë, realisht... Kishte çështje bllokuar. Ishte shumë e vështirë. Ndaj dhe kompania, por unë shoh që ai po punon dhe po e përfundon rrugën dhe po përfundon një punë cilësore, po bën një punë cilësore. Kjo ka rëndësi. Tani, mirë të ishte të përfundon të më shpejt, unë jam dakord, am tonë, se por është në përfundim tani. Zotë Berisha, jeni sigur që do i keni parat për gjithë të rrugë? Absolutisht. Ne kemi dhënë prova. Për zotri. Kur mbaron Durrës Kukës Morin? Zotri. Kur mbaron Durrës Kukës Morin? Mbaron në pranverën që vjen. Qershor ajo inaugurohet. Jeni sigurt që mbaron? Pa diskutim. Në qershor inaugurohet. T'ju bëj një pyetje. Është ndërtuar mbi 70% e saj. T'ju bëj një pyetje që ndoshta nuk ka, duket sikur nuk ka lidhje drejt, por shumë interesante. 33% buxhetit investimeve dhe 60% afërsisht të buxhetit të rrugëve shkon për rrugën, 47% buxhetit rrugëve shkon për rrugën Durrës Kukës Morin. Nëse rruga Durrës Kukës Morin përfundon, ku do shkojnë këto para? Buxheti i ardhshëm mund të jetë dhe më i lartë, ku do shkojnë këto para? Aktualisht qeveria shqiptare investon rreth 32% buxhetit në infrastrukturë publike. Në një tabelë prej rreth 50 vendesh që kam pa 24% buxhetit në infrastrukturë. Po. Jo, në tërësi është 32%. Po. 32%. Në një tabelë që kam pa 10% të NAM dhe 10% të GDP-s. Po. Qeveria e dytë që investonte më shumë investime publike
kishte 5.5% të GDP-së. Por ne nuk kemi asnjë rrugë zotëri. Bravo, bravo, ne nuk kemi. Kemi jemi detyruar. Kjo është kemi as rruga, as kurudha. Do të thënë, nuk është një asura. Ky është një detyrim që çdo bëhet me këto para që shlirohen me një tjetër. Edhe para si tan i ndëruar zoti Blendi. Edhe ata kishin po këtë situatë, po sa investuan ata? Ishin akoma shteti më fragjil zoti Berisha. Prit prit minutë. Sa kanë investuar? Duhet ta dinë shqiptarët. Kanë investuar në 4 vjetë 26 miliard lek. Kemi investuar në 4 vjetë 180 miliard lek. Kemi investuar pra në 4 vjetë 8 herë më shumë sa ata. Kjo është performanca fiskale. Po dhe shteti vjen dhe fuqizohet, zoti Berisha? Udo? Dhe shteti vjen dhe fuqizohet? Jo. Sepse data mund të krahasohet me qeverisjen tuaj në 92-97. Jo, kishte dy gjëra. Dy sisteme. Sistemi kleptokracisë. Jo, kjo është kleptokraci. Më fal. Jo, një minut. Atëre opozita ka drejt. Jo, atëre jo do dalim pak këtu. Do dalim pak këtu. Në vitin 96 ne mirnim të ardhurat 22-23% të GDP-së. Kishim taksat, në atë kohë një sistem tjetër, jo ky. Vërse të vëshën e kishim 12.5%. Nuk kishim taksën e sheshtë, në tërësi ishim taksë ultë. Dhe kishim një përjashtim prej 50, po thuj 50% të gjitha importeve nga taksat. Zotrit, i dyfishuan taksat, shkuan tek 22 dhe pastaj zbritën tek 20. Hoqen çdo përjashtim dhe mbetën tek 22-23%. Çfarë ndodhi? Sistemi nga transparent u shtruan evaziv. 1.4 miliard dollar thoshte FMN-ja, thoshte Banka Botërore në 2004, përfunojnë në xhepat e kontrabandistëve kontot e evazorve dhe zyrtarve nga taksat e qytetarëve. Sot i Berisha ju tha që 600 milion dollar do të shkonte në rrugët Durrës Kukës Morin, duket se po shkon 1 miliard. Tani edhe këtu janë 400 milion dollar të shtuar. Janë të shtuar zoti Blendi, por problemi është se janë tet fishue investimet dhe shqiptarët nga kjo nuk kanë psuar në mënyrë absolute asnjë privacion, janë dyfishuar rrogat, kostoja është e vendosur në kontratë që do të jetë në përputhje me njësi vëllimi, çmimi, po. Dhe kush të dojë të marrë kompani, ne jemi të gatshëm t'ja financojmë, të kontrollojë nëse ka vërtetësi. Çfarë ka ndodhur me një kompani, me këtë kompani në Rumani? Bechtelin. Me Bechtelin. Qeveria më pas me rumune nënshkru një kontratë për 400 km rrugë. Mbi këtë bazë, kjo kompani ka këtë sistem. Çmim për një sivlimi. Opozita atëhershme rumune, ura borive, korupcion, por pat një menquri. Çfarë bëri? I kërkoj bankës botërore të vitë kontrolloj, të bëjë auditin. Dhe të kontrolloj të gjithë veprimin. Punimet. Punimet. Ne kemi raportin e bankës botërore. Banka Botërore tregon se ky bid është transparent edhe është plotësisht brenda standardeve. Qeveria që e paditi kontraktoi pastaj me Bechtelin jo 400, po një 2-3 mijë kilometra rrugë të tjera. E vërteta. Na edhe mund të lëviz çmimi sepse ka arsyet e veta, ne kemi një kompani supervizore, kemi një kompani menaxhuese. Pra, është projekt që mbikëqyret nga dy kompani, si asnjë projekt tjetër. Kur do ecë makina e parë në këtë rrugë, zotë Berisha? Qershori do të jetë muaj i cili do të makinat do të shkojnë nga Durrësin Morin në këtë rrugë. Në të gjithë segmentin e rrugës apo do bëjnë një dredh vogël në të gjithë segmentin? Në të gjithë segmentin. Zotë Berisha, po i futem një problem i tjetër shumë të rëndësishëm. 33 miliard për shëndetësi, 9% e buxhetit, por shifra më e ulët në rajon si përqind e GDP-së. Më duket mos gaboj 4% e GDP-së. 3.3% e GDP-së. Nuk është më e ulët, është e ulët. Dakor, tani. A mendoni që keni dështuar në politikat shëndetësore?
Jo. Pse? Nuk them se kemi patur sukses. Por një gjë. Në të gjitha fushat, pa përjashtim në të gjitha fushat, në reform më e vështira është shtetësia. Në reform më e vështira është shtetësia. Çfarë kemi bërë gjithë tani? Jo, çfarë do bëhet me këtë buxhet? Po të flasim, po, do them. Ne gjithë tani kemi përmbysur trajtimin e infermierëve dhe mjekëve, kemi dyfishuar, po dyfishojmë rrogat e tyre. Dhe kjo është një shtyllë shumë e rëndësishme. Dy. Po finalizojmë gjatë muajve që vjen digitalizimin e të gjithë sistemit. Kusht absolut për një menaxhim dhe procedim më tej me reformë. Së treti, po ndryshojmë mënyrën e financimit. Po krijojmë blerës në shërbimeve, që është Instituti i Sigurimeve Shtetësore. Ky fillon këtë vëmëtari si monopol, por monopol ky është në shumicën e vendeve. Gradualisht duhet zhvillohen kompani tjera, sigurimesh, të cilat duhet futën në treg. Private? Edhe private qoftë, po, dhe qeveria. Dhe qeveria, atër do ketë mundësi të zgjedh atë që do ofroj çmimin më të mirë. Më të mirë dhe cilësinë më të madhe. Pra, këto janë hapa. Sikundër do punohet dhe po punohet për të vlerësuar çmimin e çdo produkti. Sepse duhet të shiten. Nga ana tjetër, qeveria do përgatitet dhe po përgatitet. A mund të bëjë një pyetje? Që të shtri, të blejë falë mentalitet. Ju jeni mjek vet. Pse ky mentalitet që ministri duhet jetë mjek, drejtori i spitaleve duhet jetë mjek, drejtorët e spitaleve qendrore duhet jetë, drejtorët e tjerë mjek, një mjek nuk mund të jetë menaxher i mirë detyrimisht. Përse nuk administrohen me menaxher dhe administrator të vërtetë? Një nga mëkatet më të mëdha të këtyre 15 viteve është mos përgatitja e menaxherëve të spitaleve. Zoti Selmani, ish ministri i shëndetësisë në Maqedoni dhe zëvendës kryeministër, më tha që shpëtimi i sistemit shëndetësor ishte pikërisht ky. Dakor, absolutisht. Përse tek ne nuk funksionon? Sepse tek ne në diënin time janë gjithsej tre ose katër që u shkolluan për menaxhimin e spitaleve dhe të ekonomisë të shtetësi. Një prej tyre është jashtë, punon në një organizatër kombëtare, një tjetër punon në Ministrinë e Shtetësisë, dhe një vajzë ishte, do në diku do tjetë Ministrinë e Shtetësisë. Përse nuk specializoni më shumë, zëtë Birisha? Po specializojmë. Përse nuk shkoni ekonomistë, zëtë Birisha? Jo, shikom falë, ekonomistë, kemi sinqertë, një farë, disa një uri do të ketë edhe për... Do të ketë një... Ekonomistë do të jenë pa tjetër, por do të ketë një profil për spitalet. Më thatë reformë shumë e vështirë, më e vështira, të njëtë në gjemë keni thënë dhe për pronat. Reforma më e vështirë. Jo, ka të vështira, por kjo është shtetësisë, më falë, është mbetet e regjistruar. Prezidenti Clinton, një minutë. Po. Jo, prezidenti Clinton në mandatën e parë e pati çështje kryesore. Nuk e realizoi dot. Sot po lexoja, po. Prezidenti Obama ka emëruar, me sa dukes ose do emëroj Tom Daschle, ish liderin e shumicës në Senat, si ministër shtetësie. Dhe çfarë u shpreh zoti Daschle? Duhet të procedojmë sa më shpejt. Sepse vonesa, domthonë, kjo reformë ka nevojë të madhe për një mbështetje të fuqishme të një presidenti të sapo zgjedhur. Dhe Daschle, që ka qenë një Clintonian i vendosur, theksoj se në rast se dështuam herën e parë, dështuam se nuk morëm masa që në fillim. Nëse ju merrni një mandat të dytë, vështirë se do e merrni, po gjithsesi. Jo, e sigurt që do marr, po edhe kjo është tjetër punë, pastaj vazhdojmë. Okay. Nëse ju merrni mandat dytë, ç'do bëni me shëndetësinë? Në këtë rrugë do të reformë të thellë. Ç'do të thënë reformë të thellë? Do të thënë. Do të vendosen marrëdhëniet kontraktuale në gjithë sistemin shtetësor. Blerësi i shërbimeve do të jetë tërësisht i pavarur nga qeveria.
politika do t'i bëjë. Do vdesin njerëzit rrugëve kështu se të bëjë. Jo, kjo përkundërzi. E gjitha reforma. Tani, në qoftë se ka një gjë në tërësi pozitive, shumë pozitive. Reforma Europa, sidomos Gjermania, Franca janë shumë mirë në organizimin e sistemit shtetësor. Ka nevojë, për shembull, Merkel nuk arriti dot edhe donte patjetër të fuste konkurrencën midis kompanive të sigurimeve, por e pat me vështirësi tani mbase e ka realizuar. Sidoqoftë, futja e kompanive të sigurimeve është kusht themelor për mekanizmin e financimit. Së dyti, blerja e shërbimeve nga sektori privat. Nuk mundet dhe nuk do mundet sektori publik të përballojë cilësinë në rritje, kërkesat për cilësinë në rritje e shërbime në një rrugë tjetër, veçse duke blerë një pjesë të shërbimeve tek sektori privat. Është rruga më a mund t'ju bëj disa pyetje që lidhet me rrogat, zoti Berisha, ju do më thoni vetëm kam fletët tuaja të buxhetit. Po. Ju thoni që këtë vit, në 2009-ën, paga mesatare mujore punonjësve buxhetor, pra që punojnë në shtet, do të jetë 45.850 lekë. Pra 450.000 lekë të vjetra që ta kuptojnë. Është e vërtet? Është absolutisht e vërtet. Ishte 270.000. Do rritet vetëm 2-3 muaj do kthehet prapë sa çishte apo do mbahet? Jo, s'kthehen pagat, si mund kthehen pagat? Po si do i mbani, ku do i gjeni gjithë këto para zot? Jo, zotri, paga s'kthehet. Jo, do paga ku do i gjeni këto para? Vetëm mbartet. S'ku do i gjeni gjithë këto para? Jo, i kemi. Do i hiqni nga investimet? Jo, i kemi të përcaktuar ne. Ne i kemi të përcaktuar fondi pagave. Ju thoni që person fondi pagave është 6.2% të GDP-s. Ne kemi bërë një disiplinim të jashtëzakonshëm të ti, dhe nuk me 6.2% ne nuk jemi qeveri e madhe, jemi qeveri e vogël, duke majtë, por kemi dyfishue dhe kemi... Unë mendoj se kjo ka qenë një nga, mendoj dhe besoj, se ka qenë një nga rritjet më të mëdha të kësaj qeverie, dhe unë mund të them ju, se unë nuk do të ndalem sa të jem në qeveri, gjerë sa të arri, vende të zhvilluara, nuk them vendet, jepni, nuk them Austrinë apo Danimarkën apo këto, por këto vendet ish komuniste. Zoti Berisha, jepni 25%, 95 miliardë, jepni 25% buxhetit për pensionet dhe sigurimet shëndetësore. A është e vërtet, ose ju thoni që do të çoni pensionin minimal në fshat 122.000 lekë? Do të çojmë, pa diskutim. Spari do e çojmë 100 dollar. Them që do të çojmë 100 dollar. Për 2009-ën, thoni? Jo, në 2009, më falë. Në 2009 është dyfishimi. Pensioni në fshat ka qenë 3.600. Në qytet kë? Në qytet, po pa tjetë do shkoj 122.000. Jeni sigurt? Pas i diskutim. Dhe, më falë minutë. Ju dëgjojmë pensionistët. Jo, do shkoj më shumë. Jo, do shkoj më shumë. Pse? Nuk është logaritur për qytetin 4% apo 3.5% që do jipet shpërblimi fund vitit? Gjelidetit, a i që e quen? Jo, nuk është gjelidetit, shpërblimi fund vitit. Dhe për fshatin do jetë 5%. Nuk logaritur. Është vërtet që pensionit minimal në fshat do të qoni 71.000 lekë të vjetra? Shumë vërtet, 71.000 lekë vjetra do i qoni. O, si do arrinë 100 dolar kjo nga 71.000 lekë vjetra? Vite që vinë. Do vjerë dolari, jo, pastaj se? Jo, nuk vjerë. Jo, nuk kam thënë se do i qoni mërna 2009. Pa. Kam thënë që mandatin tjetër, hapi par është 100 dolar, dhe hapi tjetër është drejt barazimit me qytetin. Zotë Berisha, paga mesatare mujore, thoni ju në budget, për arsimtare, do jetë 26.200 lek. Do tjetë. 460.000 lek do marrë një arsimtar? Do marrë. Dëgjojnë dhe arsimtarët? Do të marrë gjdo arsimtar. Absolutisht, paga mesatare ka që do tjetë. Paga mesatare mujore për infermierët, thotë budgeti juaj, 30.080 lek, 300.000 lek infermierët. Meritojnë më shumë. Mos janë këta punësuarit në spitalet private? Jo, këta spitalet, jo, këto meritojnë më shumë. Asë kush ka punën me dollshme se ata? I kemi gjetur me 150.000. Jeni... I kemi gjetur me 150.000. Si do punoj ajo? Po si do gjendën gjithë të para, zotë Berisha? Do frenojnë investimet? Jo, nuk frenojnë fare investimet. Ne do mbajmë atë, sepse ne kemi rritje ekonomike. Tani, me këte rritje që kemi nxitur, do rrim tek 6, më falni minutë, në qofë se marë rritjen për bazë, me takon që të kemë rritje dy shifrore, prapë të vazhdojmë me rritje dy shifrore pagash. Paga mesatare mujore për mjekët, thoni, 25.366. Më shumë do jetë. 450.000 lekë. Në fakt do jetë më shumë. Sepse futje mekanizmi tri financiar... Nuk gjeta në budget për policinë, asgjë. Jo, do ketë pa tjetër. Do ketë pa tjetër. Do ketë dhe... Dhe fund... Do me thanë, tani të jemi sinqerë, po? Ka një pagë jo të papërfillshme.
Jo. Dhe një pyetje përpara se ta kaloj tek sektorët e diskriminuar kanë qenë në mënyrë të pa imagjinueshme, kanë qenë shëndetësia dhe arsimi. Dhe kjo ka qenë arsimi. Buxheti për arsimin. Këtë. Zbriti nga 4.2 në 2.6. Keni për të investuar 42 miliard lek në arsim, 11%. Është prapë një nga buxhetet e ultra të rajonit, zoti Berisha? Jo, nuk është buxhet e ultra rajonit. Është më i ulët se Maqedonia në arsim. Tani, gjatë këtyre 3 viteve, ne kemi qenë 2.6, po shkojmë të 4.2. Po. Ose, të marim me terma, po. Ne kanë investuar në 4 vjetë 83 miliard, kanë vendosur për arsimin 83 miliard, kemi vendosur për arsimin 163 miliard. Si im banim mënd gjitha këto shqipë? Sigurisht, po këtë në puna ime. Shpër prit. Shpër do ndodhi në arsim? Së dyti, më falim. Vedëm rritje rogash? Së dyti. Ka një pjesëmarrje aktive të sektorit privat në arsim. Blendi, këte vit ne kemi përcaktuar 100 milion dolar fondin për shkollat e larta. Çdo thot kjo? Do thot që kjo është buxheti më i lartë që kanë marrë ndonjëherë shkollat e larta në Shqipëri. Por absolutisht mund të jetë investimi dhe shpenzimi i shkollave private së paku tek 40 milion euro, së paku. Minimumi. Kjo është buxhet dhe ne çfarë do bëjmë? Ku synojmë? 4 vitet që vijnë. Prapë kam deklaruar do të dyfishoj buxhetin. Por këtë jo publik sa herë. Do të gjej të gjithë mekanizmat që buxheti dyfishohet nëpërmjet sektorit privat. Le të marrim Shtetet e Bashkuara. Vendi që investon më shumë se çdo vend tjetër ka buxhetin më të lartë për arsimin universitar. 3.2% të GDP-së. Nga këto, vetëm 1.2 është buxhet federal, buxhet publik. Pjesa tjetër është e tërë e sektorit privat. Së dyti, edhe në arsimin paruniversitar, ndaj dhe vitin, mandatin e dytë, një nga detyrat më kryesore që i vetes dhe qeverisë, do tjetë që të shumë fishoj pjesëmarrjen e sektorit privat, që është shumë herë më i fuqishëm nga ana financiare sa qeveria për të marrë një përgjegjësi gjithnjë më të madhe. Do kemi një ballafaqim për problemin e investimeve private në Shqipëri, ndoshta më pas. Do doja që t'i kujtoja gjithë teleshikuesit që numrin e telefonit që kanë të afishuar në ekran dërgojnë pyetjet e tyre për kryeministrin, pyetjet do afishohen në fund të emisionën, pjesën e fundit të emisionit, si dhe ti përgjigjen pyetjes dhe shprehin opinionin e tyre se cili nga tre sektorët sipas tyre duhet të jetë më prioritar. Rrugët, shëndetësia apo arsimi? Rrugët, shëndetësia apo arsimi? Pak më pas do t'i kthehemi kësaj. Përpara se të kaloj tek pyetjet që 6 pedagogë të fakulteteve ekonomike, në mos gaboj tashmë, të universiteteve të Tiranës do të drejtojnë kryeministrit, le të ndiejmë spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në këtë transmetim drejt për drejtë. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me kryeministin e vendit Zotin Sali Berisha, përqendruar tek buxheti i vitit 2009, tek ligji i cili po vazhdon të diskutohet në parlament, ligji më i rëndësishëm vjetor i shtetit. Në pjesën e parë kemi diskutuar për buxhetin në përgjithësi dhe për zërat kryesorë të lidhur me investimet, rritjet e pagave, shëndetësinë dhe arsimin. Në pjesën e dytë, një grup pedagogësh të rinj të Universitetit të Tiranës do të drejtojnë pyetje kryeministrit lidhur me buxhetin, ndërsa në pjesën e tretë në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, ju keni dërguar komentet tuaj dhe pyetjet tuaj, që të cilave kryeministri do t'i përgjigjet përmes ekranit dhe pyetjeve të studentëve, si dhe një sondazh, në të cilin deri tani nuk e di nëse regjia ka gati të ma përgatis, në të cilin ne kemi pyetur se ku duhet investoj më shumë qeveria, në rrugë, në shëndetësi apo në arsim. Nuk e di nëse grafiku është gati, më thoni dhe ma nxirrni dhe ju mund të vazhdoni të çoni komentet tuaja sepse në fund do bëjmë grafikun përmbyllës. Zoti Berisha, përpara se si të drejtohem pedagogëve, një numër i panjohur më ka dërguar një SMS që më thotë: "A mund ta pyesni zotin Berisha se sa paguhet një ushtar profesionist?" Për momentin paguhet 24 mijë lekë, pra 240 mijë lekë. Ju thoni që rrogat do janë 450 mijë, 240 mijë merr një ushtar. Duhet ta siguroj ushtarak të profesionist se ky problem i tyre është në diskutim dhe unë mbështes
rritjen e ndjeshme të rrogave të tyre. Me këtë buxhet? Mundet dhe me këtë buxhet. Mundet dhe me këtë buxhet, sepse është një çështje që po diskutojmë. Zoti Fevziu, disa herë më pyete për rrogat, rrugët, tjera, tjera. Investim më rëndësishëm që mund të bëjë një qeveri është investimi tek njeriu. Asgjë nuk jep më shumë se sa investimi për aftësitë e tij, për shkollimin e tij, për kushte normale pune. Ndaj dhe do t'i mbetëm kësaj politike për sa kohë që unë t'jem në qeveri. Dhe kam shumë kënaqësi, kam pas keqardhje shumë të madhe që ajo politike rritjes rrogave u ndërprej dhe ka qenë një gabim shumë i madh. Ka qenë një gabim jashtë me pasoja për vendin. Unë besoj se rritja e rrogave është kusht për të zhvilluar kapacitetet, për të konsoliduar administratën dhe për të udhëhequr. Nuk duhet që sektori publik të udhëheqë sektorin privat në rroga, po për fatkeq që tani për tani po thuj se ndodhë, por shumë shpejt do përmbyset kjo dhe sektori privat do të te kaloj sektorin publik. Po, në... përshim, rritja e rrogave në shtet gjithmonë nxit dhe rritjen tek private. Nxit pa diskutim. Okay. Nuk e di nëse pedagogët mund të nisim me zonjën Valbona Karapici nga Universiteti Shtetëror i Tiranës. Isha të pyes cila qeveria juaj çfarë masash po merr për sa i përket kualifikimit të asistentëve të rinj? Dhe aktualisht unë jam duke bërë doktoratën për në fushën e reduktimit të borxhit publik. Doja dija se cili është vizioni juaj në këtë çështje. Spari lidhur me kualifikimin e asistentëve të rinj, ne kemi fondin e ekselencës. Dhe lutja dhe kërkesa ime për asistentë të rinj është të aplikojnë, të fitojnë të drejtën për të mbrojtur doktoratën ose masterin pas universitar, dhe ne t'ju garantojmë mbështetjen e nevojshme financiare. Së dyti, lutja dhe kërkesa ime për miqtë e mi në universitete është që të rekrutojnë djemë dhe vajza të Zotë, që t'jenë të aftë, të aplikojnë dhe të fitojnë për të bërë, sepse vitin e kaluar, si që dini, për fatë keqë, fondi nuk u konsumue dot për shkak të numrit jo të plot të aplikimeve. Ne jemi të gatshëm të arrisim atë fond. Dhe absolutisht kjo është një qëndrim politik i ynit. Ne do të financojmë të gjithë, edhe pavarësisht nga universitetet, publika apo private, ne do i financojmë, kundrejt kontratës, pavarësisht me publikun apo arsimin privat, si kundër, do të financojmë bursën e të gjithë studentëve që fitojnë të drejtën në një nga 10 universitetet më të mira, qoftë dhe Harvard, qoftë Cambridge, qoftë nga më të kushtueshmit, ne do t'ja japim, ne do t'i mbështesim me bursë, me kusht që ata të vinë të punojnë 7 vjetë pasi të përfundojnë studimet. Përsa i përket borxhit, ne jemi, kemi gjetë një gjendje shumë dëshpëruese, Valbona, për borxhin. Do me thënë, 3 vjetë më parë, interesa borxhi pagueshin 16% e GDP-së. Borxhi ishte rreth 57% e GDP-së. Me një angazhim të veçantë të Ministrisë së Financave dhe të këshilltarëve të huaj, të cilët na kanë ndihmuar, sot shërbimi ndaj borxhit është arrin në 8% të GDP-së dhe borxhi është rreth 53%. Tani, ato qeveri të cilat nuk marrin përsi për të investojnë kaq shumë në infrastrukturë publike, një nga detyrat që zgjidhin problemin e borxhit me shpejtësi. Për shembull, Kroacia ka patur një borxh 78% të GDP-së.
Kroacia ndërton, investon, por ka gjetë një mekanizëm të cilin ç'është vërtet edhe ne mund ta ristudiojmë për ndërtimin e rrugëve. Ka krijuar një autoritet pavarur, duke I dhënë një përqindje të taksës së naftës dhe disa të ardhurat tjera, I cili funksionon jashtë buxhetit, merr kredi dhe kjo I lejoi Kroacisë që të zbresh borxhin nga 78% e GDP-s në do ta ketë tek 48 ose 50 a diçka e kësaj natyre. Sidoqoftë, personalisht jam për reduktimin e borxhit, reduktimin e deficitit. Po përgatitën, ja, ju jeni nga ato ju gaboj apo keni punuar në sektorin e borxhit ministri? Jo, atë më fal. Doan është një ekip që punon në sektorin e borxhit ministri, po kualifikohet. Italianët konsiderohen për shkak të borxhit të madh që kanë, e kanë rreth 110% të GDP-s, por konsiderohen si mjeshtrat më të mirë, më të profesionistët më të mirë në trajtimin e borxhit. Dhe ne po bashkëpunojmë me thesarin e tyre për të përgatitur njerëz. Doktor zoti Jorges Kovaçi. Mirëmbrëma. Në një situatë krize ndërkombëtare, kur parashikohet që investimet e huaja të jenë në rënje, për shkak se ka filluar një formë nacionalizimi investimeve në shtetet europiane dhe në Amerikë. Si e ka parashikuar qeveria Berisha impaktin që ky fenomen do të ketë mbi zhvillimin dhe mbi rritjen ekonomike të Shqipërisë? Investimet në tërësi do preken nga kriza financiare botërore. Dhe shpresoj që fundi I vitit dhe inaugurimi I presidentit të Shteteve të Bashkuara të kenë një efekt pozitiv. Sa do cila të jetë përqindja e këtij efekti, nuk mund të them. Çfar mund të bëjë Shqipëria? Sepse në universin financiar Shqipëria ka një fjalë të parandësishme. Por Shqipëria do vazhdojë të krijojë lehtësirat më të mëdha të mundshme për investimet. Dhe në rast se ne vazhdojmë të mbetemi një ambient tërheqës. Një investitor para se të investoj në një vend me recesion, do të preferoj të investoj në një vend me rritje dhe entuziazm ekonomik. Unë personalisht, tani ka patur debate këtu, sa do jetë rritje ekonomike e Shqipërisë vitin e kaluar. Ministria e Financave mendon 6%, FMN-ja 4%, nuk në Europë mendohet minus, duan recesionin. Unë besoj të nuk do zbresim në 8%. Me gjithate, nuk mund të them. Dhe kjo është një parashikim. Një gjë është e sigurt. Investimet e parashikuara gjerë tani nuk kanë asnjë tërheqje. Këto ditë, finalizojmë kontratën për kaskadën e Devollit. Sepse në Shqipëri, kompanitë të cilat kanë projekte të mëdha, janë kompani që nuk kanë vështërsi financiare aktualisht. Unë gjetë akoha një kompani të madhe Gjermane, e gashme për të filluar një projekt 1.2 miliard dolar. Dhe, ja, se është kompani produse, është kompani që gjeneron të ardhura. Me gjithate në tërsi, do të preket. Nuk mund të them që do preket. Do preket dhe ne na mbetet të punojmë me mjedisin, se në një mundësi tjetër përveç se të lehtësojmë mjedisin e investimeve, nuk kemi. Këtë mund të bëjmë. Deri Jorgesi. Rritja dyshifrore do rishikohet. Urdhoni? Rritja dyshifrore do rishikohet. Se kemi parashikuar dyshifrore.
Ergjys, rritin në këtë buxhet, ky është buxhet konservator, ky është parashikuar, rritja është parashikuar 6%. 6%. 6%. Sepse e ke parasysh një gjë. Kryeministri është kryeministër, ministri i financave dhe bën kompromis kryeministri me ministrin e financave. Se ministri i financave përcakton edhe ata janë përgjegjës kryesor. Dhe ai beson se të mos përcaktoj më shumë se 6 në mënyrë pikrisht për efektet e krizës. Dhe unë kam ra dakord. Unë kam qenë dakord me të. Ministri i financave zakonisht thotë para nuk ka. Është shprehje zakonshme. Jo, problemi është për rrogat me të, po për tjerat... Atëre, Jörg Gesti ishte nga Universiteti Marin Barleti, doktor Gjergj Filipi nga Universiteti Europian. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pasqyra që dëgjuam rreth një ore pak është shumë optimiste dhe besoj që nëse Shqipëri nuk do kishte fatkeqësira të paparashikueshme si puna e shpërthimeve, besoj se të gjithë qytetarët e botës do vinin me vrap të jetonin në këtë vend. Gjithsesi, nga pikpamja ekonomike, shifrat absolute janë tërsisht të paqëndrueshme në një analizë me diferencë vjetore kaq të madhe, për arsye sepse juve ashtu siç mlidhni, ato që mlidhni rishpërndani, mlidhni shumë kur ekonomia rritet shumë, kështu që të gjitha shifrat mendoj se bëjnë më shumë sens nëse janë të raportuara me produktin e brendshëm bruto. Në këtë kontekst nuk mund të bëj edhe dakord që ashtu sikurse shpjeguat në fillim, buxheti i kalon 400 miliard lekët sepse keni përfshirë aty dhe privatizimet e mundshme që do bëhen. Unë mendoj se llogaritë në këtë kontekst duhet ishin bërë me projekt buxhetin i cili u shpërnda para ca kohësh nga Këshilli i Ministrave, ku shifra Zotit Fevziu ishte saktë, rreth 383 miliard lekë. Në këtë kontekst, në qoftë se e raportojmë këtë buxhet me produktin e brendshëm bruto të Shqipërisë, vëmë re që në vitin 2009 ka një tkurje të projekt buxhetit në krahasim me vitin 2008 në raport me produktin e brendshëm bruto. Kemi në 2008-ën totalin e shpenzimeve të buxhetit rreth diçka më tepër se 34% të produktit, ndërkohë që në 2009-ën ndonë se parashikimet unë jam i bindur që jam bërë më optimiste se sa çdo jetë realiteti i vitit 2009, përsa ko që besoj fort që guvernatori Fullani parashikoi para pak ditësh rritje 4 maksimale a 5%, misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar që është mësuar të bjerë lapsit mirë dhe i di se çfarë janë krizat ndërkombëtare, parashikoi 3.5 deri 4%. Gjithsesi kjo rritje optimiste 6.3, pra buxheti i raportuar me këtë rritje optimiste është më i ulët se ç'ishte në vitin 2008 në termë relativ. Sa i përket krizës ndërkombëtare dhe efekteve që do ketë kjo mbi Shqipërinë, besoj se juve keni drejtë që ende nuk janë ndarë efektet e krizës financiare, por besoj gjithashtu se efektet e krizës ekonomike, të cilat ndihen me ciklicitet, ashtu siç u ndihen pak më vonë në Evropë sesa në Amerikë, do ndihen pak më vonë në Shqipëri sesa në Evropë, dhe për këtë arsye mendoj që s'është asnjëherë e panatyrshme që qeverisja juve kryesisht të përgatiteni për një risk të mundshëm dhe fondi kontingjencës nuk e bën këtë punën mjaftueshëm. Unë gjykoj që ashtu siç ndërhyrit e zoti Fevziu më parë, gjykoj që ka nevojë për një garanci të plotë të depozitave të shqiptarëve nëpër banka dhe mekanizma të tjerë sigurie të cilat rrisin konfidencën e gjithë konsumatorëve në treg. Në qoftë se mundem lidhur me pagat, vlerësoj shumë angazhimin tuaj për rritjen e pagave në mënyrë politike, mendoj që është vetvrasje për ekonominë e vendit, sepse paga është një instrument në ekonominë e tregut i cili është instrument motivus. Nuk mund të rriten pagat me komandë. Pagat rriten për të rritur produktivitetin. Në momentin që një sektor, në një kompani, në administratën publike, nuk ka produktivitet, nuk kemi mundësi të rrisim pagat sepse marrim një angazhim politik. E vlerësoj absolutisht këtë, por mendoj që nga pikpamja e eficiencës është më e shëndetshme e dyta. Ju lutem, lidhur me buxhetin e arsimit, keni marrë një angazhim për të çuar 5%. Mbarova blendi dhe këtë sepse janë 6 minuta, po. Nuk do kem ndërhyrje tjetër. Lidhur me buxhetin e arsimit, keni premtuar një 5% të produktit brendshëm bruto, jeni në 2009 me buxhetin e publikuar nga juve në 3.5%. Dhe e fundit fare, edhe një vretje për zotin Fevziu, prioritetet e buxhetit 2009 janë të shqiptarëve. Buxheti 2009 janë taksat që paguajmë neve, të cilët ju japim rrogën dhe juve dhe ministrave cilët të planifikojnë këtë buxhetin. Ju lutem shumë prioritetet e Shqipërisë për vitin 2009. Faleminderit zotë kryeministri. Spari, background-i yt ekonomist ekonomik të lejon të gjykosh që rritjet e tilla nuk mund të mos jenë të proporcionuara dhe me GDP-n. Në qoftë se i don me GDP-n, tarurat kanë qenë 24% të GDP-s, janë 28.2% të GDP-s. Dhe
këto të ardhura janë, ose po t'i marrim me zëra, aksisat kanë vjelur në 3 vjetë qeveria më pash me 37 miliard lek nga aksisat, kjo qeveri vetëm këte vit ka vjelur nga aksisat 37 miliard lek. Vetëm këte vit. Urdo? Mos replikot, lutem se së përqendrojë. Urdo? Absolute, po. Po ta marrim si GDP, është të pakten 2% më shumë se që janë marrë për para. Por marrim një taks tjetër, që nuk ka lëvizur nivelli saj. Të vëshëja, është 2.4% e GDP-s më shumë se që vilej për para. Dhe ajo, zotri, 28% vjelja e taksa në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka qenë për shumë vite 27% e GDP-s. Ky është spari. Së dyti, lidhur me krizën, efekti domino aplikohej në sistemin financiar që kishte lidhje me bursat e mëdha, ose ishte kryesisht e këtyre bursave dhe institucione financiare të cilat funksionuan mbi bazën e derivateve, mbi bazën e kredive me defekt të tregtuara, të trambuara, por dhe ato të ligjshme. Sepse për to ato janë bazuar, ajo vëmendari bankare është bazuar në një ligj të miratuar nga ligjvendës i vendit. Nuk ka asnjë vëmendari jo transparente në vëmendarinë aktuale bankare, pavarësisht se ajo ra në krizë. Ekonomia shqiptare nuk pati. Shqipëria nuk mori pjesë as në eurobonde, nuk pati asnjë lidhje direkte bankat e këtij vendi me bankat e mëdha të cilat njohen krizën. Në qoftë se kriza do të pasqyrohet, dhe kjo mund të ndodhë, do të pasqyrohet si krizë ekonomike, por jo si krizë financiare. Ska asnjë lloj baze që në Shqipëri të pasqyrohet si krizë financiare. Banka e Shqipërisë ka marrë disa vendime të drejta me të cilat përpiqet të parandaloj rritjen e kredisë jo të mirë, çka është logjike në këtë periudhë, dhe sipas informacioneve që kam, niveli i depozitave po rritet. Tani, lidhur me rrogat, jo, nuk mund të bie dakordun me ju. Rritja e rrogave është një kush themelor për konsolidimin e një administrate. Administrata shqiptare, dhe jo vetëm administrata, por në tërësi, ekspertët, specialistët shqiptar janë disa presione. Presioni i parë është globali. Çdo i mirë gradur po të gjejë një punë të mirë. Në Itali, në Gjermani, në Francë, në të bashkuara, fare mirë sistemohet dhe të jesh mëtues ndaj ti. Edhe kaq shumë nuk mund të jesh, sepse dhe aty ku është, ai kontribon e të tjerë për veten dhe me radhë. Administrata shqiptare përveç këtij presioni, i nënshtrohet presionit të sektorit privat, i cili paguan ekspertizën më shumë se sektori shtetëror. Por, pavarësisht nga pelqimet apo kundërshtit, qeverit janë lokomotive reformave. Je ekonomist. Asnjë vend nuk ka regjistruar një sukses si Shqipëria me ulën e taksave. Në qoftë se merë përsi për të përgjysmos barën fiskale, merë përsi për në pamjet parë një rezik real, sepse në qofë se nuk realizon të ardhurat, kërën në gropë. Kurse në Shqipëri,
të ardhurat jo vetëm që nuk u paksuan, por ka patur çdo vit një rritje prej 22% të tyre. Dhe po, një rritje 22%. Vazhdoj tjetër, të lutem. Dhe ka patur një rritje të tillë në 4 vjet janë mbledhur 1.2 trilion lekë të ardhura. Kundrejt 550 milion të mbledhura në 4 vjet më parë. Me gjysmën e nivelit të taksave. Më fal, me gjysmën e nivelit, shumë pak se gjysmën. Atëherë, çfarë është kjo? Ky është një sukses spektakular. Më falni që po ju ndërpres, por gjysma e nivelit të taksave është vetëm e kam kohën shumë të limituar, lutem kolegut. Jo, gjysma e nivelit të taksave është vetëm në rastin e taksës përfitimi për biznesin, tatimin. Jo, më falni minutë. Po nuk është në rastin e tatimeve që na merrni ne nga të ardhurat, absolutisht jo. Jo, të lutem, lutem. Ato urritën. Jo, nuk është vetëm ajo. TVSH-ja nuk ul. Jo, më falni minutë. Po s'është taksë biznesit TVSH-ja, është taksë konsumatorit TVSH-ja. Jo, më falni minutë. Jo, është tjetra, lutem. TVSH-ja është taksë konsumatorit. Absolutisht. Biznesit ju ul tatimi të ardhurat personale, biznesit ju ul tatim fitimi, biznesit vogël ju përgjysmuan taksat, biznesit ju ulen sigurimet shoqërore me 30% dhe me datën 1 maj ulen me 50%. Atëherë, si nuk u ul biznesit? U ul çmimi energjisë për biznesin. Së bashku me sigurimet shoqërore, çmimi energjisë. U ul referencës, ju shtuan numri punojësve të referencës biznesit vogël. Absolutisht jo. Të biznesit vogël, a më falni minutë, shiko. Nëse do të shiko, më falni minutë. Nëse do flasësh me standardet ekonomike, fol. Nëse flet me gazeta dhe me propagandë, vazhdo. Por s'është e vërtet biznesit vogël që është tu asnjë taks, ka patur 3.1 ka 1.5%. Dhe fare dhe si është prek fare taksa. Në vje keq. Apo tani. Kujt këto janë publike. Dhe taksa doganore ka qenë 6%, sa është sot? Është 0.9%. Jo, zotri. Pavarësisht se në që pozicion qëndrojmë politikisht, ta të dhanat duhet i lexojmë objektivisht si që janë. E kam gjetë 6% taksën doganore. Urdo, marrëveshje stabilizim asociimit e tjerë, ka imponuar sot është 0.9%. Jo, doktor Kreshnik Bello, Zoti, sa më shkurt pyetje të lutem. Zoti kryeministër, nëse më lejoni kam dy pyetje. Së pari, ju dhatë një tablo optimiste të buxhetit të vitit 2009 dhe të ekonomistë në vijimësi, ndërkohë që situata aktuale nuk duket kaq optimiste edhe për shkak të krizës globale. A ka një opinion të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të Bankës Botërore në lidhje me buxhetin e ri, ndërkohë që edhe mbikëqyrja e tyre, e këtyre dy organizmave në vendin tonë është duke u reduktuar. Dhe së dyti, unë e vlerësoj faktin që qeveria juaj është duke investuar jashtëzakonisht për infrastrukturën rrugore, ndërkohë që ne të gjithë jemi dëshmitar të gjendjes aktuale të rrugëve, janë duke u përmirësuar. Por po kaq dëshmitar jemi edhe për faktin që këto rrugë sot janë të pasigurta për qytetarët e vendit tonë. A parashikon buxheti i ri dhe qeveria juaj në politikat e saj forma alternative të transportit, sikur se kanë shumë vende të zhvilluara të Europës dhe të rajonit, si për shembull transporti e kurudhor, i cili është më i sigurt, më komod dhe më i lirë për qytetarët? Faleminderit. Spari për buxhetin. Shqipëria, ky ka qenë buxheti fundit, i cili është përgatitur në kuadrin e marrëveshjes me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Ju e dini që Shqipëria ka kaluar nga vendi me të ardhura të ulta për frymë në vend me të ardhura mesatare për frymë. Kjo ndërpret automatikisht vazhdimin e këtij programi me Fondin Monetar dhe kalohet në bashkëpunim me Fondin Monetar në përputhje me artikullin 4, i cili, për hir të vërtetës, sërish mbikëqyr stabilitetin monetar dhe makroekonomik të vendit. Për sa i përket këtij buxheti, ky buxhet në çdo element të tij
është i miratuar, i vlerësuar nga fondi monetar ndërkombëtar. Sepse si çdo buxhet tjetër, si buxheti i vitit që shkoi dhe çdo buxhet gjatë gjithë këtyre viteve. Buxhetet në kuadrin e marrëveshjes, e cila përfundon në janar. Buxhet në kuadrin e marrëveshjes që përfundon në janar dhe ky është buxhet para janarit, pra është tërësisht i certifikuar nga fondi monetar ndërkombëtar. Ka patur një konferencë shtypi, zoti Bello, së bashku me ministrin e financave, në të cilën, përveç kundërshtis tek rritja, por termat janë vendosur ndër më konservatorët, me kërkoj të shty, ulje në sigurimeve shoqërore dhe shtyva, edhe ra dakord me mu, nga një janari në një maj. Pra ka një përputhje të plot përsa i përket këtij institucioni, merret fondi kryesisht me buxhetin. Tani, transportin alternativ. Ja një minutë. Bashkëpunimi. Jo, ne mbetemi të hapur për bashkëpunim me të dy këto institucione, Komisioni Europian 3, sepse ka një, sa më afër shkojmë, aq më shumë ka mbikëqyrje nga Komisioni Europian, dhe kjo nuk sjell absolutisht asnjë lloj shqetësimi, përkundrazi. Për bërë një ndihmë të lavdrueshme për Shqipërinë, të çmuar. Për transportin, ne po përgatisim hekurudhën për koncesion. Ne nuk investojmë në mjetet transporti, por ne shpresojmë se duke dhënë me koncesion hekurudhën, vërtet do mund të, edhe jam plotësisht dakord me ty, do mund të përmirësohet në mënyrë të ndjeshme transporti i hekurudhën. Ka kërkesa për koncesion? Ka disa kërkesa. Zonja Eviz Gjebrea? Po, pyetja ime ka të bëjë lidhur me financimin e huaj për projektet e investimit. Burimi financimit deri tani kanë qenë kredit nga donatorët dhe kryesisht nga Banka Botërore, Bergj dhe kështu me radhë, në kushtet kur Shqipëria u përgatit për të emetuar eurobondet dhe duke ditur krizën financiare, që kredia do të bëhet dhe më e shtrenjtë, a është parashikuar kjo në buxhet? Si do të kompensohet ky financim i huaj që do të mund të realizohesh nëpërmjet emetimit të këtyre eurobondeve? Zonja Gjebrea, specifika e qeverisë si me këto 3 vjet është kjo. Në qoftë se 3 vjet më parë, absolutisht që të gjitha taksat dhe tatimet dhe një pjesë mirë i borxh për shpenzime të administratës dhe shpenzime tjera, për herë të parë, këto 3 vjet, kjo qeveri ja ka dalë që me burime të brendshme, taksa dhe tatime, të angazhoj 120 miliard lek investime. Direkt. Që ka përbën një risi shumë pozitive. Së dyti, është e vërtet që kemi patur nërmend të emetojmë eurobonde. U tërhoqem për shkak të problemeve të krijuara në City dhe në bursa. Qeveria ka të garantuar nga bankat të cilat kanë interes të qartë të kreditojnë qeverinë. Dhe nuk kemi asnjë problem për të marrë, dhe kemi negociuar me to, nuk kemi asnjë problem për të marrë kredi afatgjatë, jo nga një, por nga disa nga bankat ekzistuese të Shqipërisë brenda vendit. Kështu që do të financohen të gjitha projektet. Nuk ka asnjë shmangje e financimit tyre. Zoti Dosti? Ju sa po thatë që të ardhurat si përqindje e GDP-së janë rreth 28%, mos gaboj? Jo. Po, 28.2%. 28.2%. Dhe gjithmonë të ardhurat në përqindje, do me të ardhurat i krahasoni gjithmonë me qeverisjet socialiste. Nuk do të ishte më mirë të krahasoheshin përqindje që zë të ardhurat me rajonin? Po. Dhe si e shpjegoni diferencën e madhe që ka, kur në rajon janë rreth 35%,
ndërsa në Shqipëri rreth 28%. Dakord. Dhe pyetja tjetër, nëse lejoni, dëgjova çdo gjë rreth buxhetit ku folët për gjithçka. Vetëm nuk u përmend, nuk dëgjova as pak për problemin më të madh që mendoj që është në ekonominë shqiptare dhe që ka lidhje me investimet, që është problemi i pronës. Apo do ta lini këtë për 4 vjeçarin tjetër? Dakord. Spari secën e pronënit. Në qoftë se bën modelin, në qoftë se bën modelimin e të ardhurat tona pas sektorin bujqësor, këto të ardhura nuk i referohen 100% GDP-së, prodhimit të brendshëm, i referohen gjithsej 78% të këtij prodhimi. Sepse kjo qeveri merr zero taksa nga prodhimi bujqësor. Dakord? Kështu është. Atëherë, nga prodhimi tjetër jo bujqësor, ne marrim 28.2%. Do të jem i sinqert me ty. Në qoftë se do ta dija se kjo shpërndarje është e drejtë, asnjëherë dhe në asnjë thën, nuk do të bëja përpjekje të shkoja mbi 28%. Jo. Bile mund zbrisa 27. I vetë i problem është që duhet jemi ndërshmërisht të shpërndarë. Që bara duhet jetë barazisht, jo të rëndoj mbi atë që paguën dhe të shpëtoj ai që s'paguën. Jemi, nuk jemi largë kësaj, nuk mund të them se jemi në shumë të sigurt në këtë nivel. Po bëhet për qinë e GDP-së, do bëhen kalkulimet, dhe sërish të eksoj, 28-a për muaj, 28-a, 27-a, 28-a, do të ishin nivellet më optimale, dhe do, mund të merëshim me rishë përndarje, me vështrim shpërndarjes, por as pak me ngarkim të mëtejshëm. Po të shtoj prodhimin bujqësor, që është, jo ta mam, por po them 1.5, 1.5 është, por mund të jetë pak më shumë, atëherë kjo 28 është 33-34%. Është në atë nivel që ju thoni. Shka unë nuk është niveli që unë duhet. Jo, do doja të ishte tek 28-a, por të ishte i shpërndarë. Për pronë, pyetje drejtë. Kemi vendosur që 10% privatizimeve t'i kalojmë fondin e pronave. Një, së dyti, po studiojmë mekanizma tjerë për të dhënë pronarve lehtësira në parablerje. Së treti, një fond i konsiderueshëm sigurohet nga legalizimi. Së katërti, po studiojmë dhe forma tjera të përgjigjes këtij problemi. Por, normal është, edhe nuk mohoj, se ky problem ka ecur me vështirësi të mëdha. Verse mund të them, ju dhe çdo shqiptari, mali i falsifikimeve të krijuara, mali i falsifikimeve të krijuara, është më i lartë se dajti. Është krijuar një makineri e tërë, një fabrikë e tërë me vite të tëra, falsifikimi dokumentash. Ne gjakftofsisht, po e ndjekim dhe do të ndjekim. Ka progres të padiskutueshëm në disa aspekte. Më shpejt do ecim. Sidoqoftë jam i bindur që kjo reformë do të eci. Kemi një projekt shumë të mirë me Bankën Botërore, prej rreth 20 milion dollar vetëm për regjistrimin dhe digitalizimin, që janë dhe këto të domosdoshme. Do përpiqemi me verifikimin e titujve të zbardhim një pjesë të falsifikimeve, ama ato kanë qenë një mal i tërë. Dhe ato kanë qenë të gjitha në tërësinë e tyre të induktuar nga pushteti.
Atëherë shkëputemi për spotet publicitare dhe rikthehemi për 15 minutat e fundit në të cilat do i përgjigjemi pyetjeve që ka dërguar publiku. Nuk e di, përpara sa të kalojmë tek spotet, dhe një herë sondazhin, besoj regjia ka gati, cili ka qenë votimi 41% në rrugë, 33% në shëndetësi, 26% në arsim. 21% në rrugë, 33% në shëndetësi, 26% në arsim. Atëherë spotet publicitare dhe rikthehemi. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me kryeministin e Shqipërisë Zotin Sali Berisha, fokusuar tek buxheti i vitit 2009, ligji më i rëndësishëm vjetor i shtetit. Në pjesën e parë kemi ndjekur një intervistë në të cilën janë shpjeguar prioritetet politike të qeverisë në këtë buxhet. Në pjesën e dytë kemi ndjekur përgjigjet që kryeministri ka dhënë një grupi prej 6 pedagogësh të Fakulteteve Ekonomike të Universiteteve të Tiranës. Në pjesën e tretë do të ndjekim pyetjet e publikut. Nuk e di nëse pyetjen e parë kam gati, pas dhe studentët do pyesin. Pyetja e parë. Zoti kryeministër, jeni në rrugë mbarë sepse premtimet po realizoni mirë, por legalizimet ato do i përfundoni brenda afateve që keni dhënë? Shpresoj që do të përfundoj. Me shpresë. Mbasi shumë shpejt fillon. Ka patur disa pengesa ligjore, të cilat u kapërcyen dhe është bërë një punë e madhe para përgatitore me të cilën qindra mijëra shtëpi dhe objekte tjera do të legalizohen. Pyetja tjetër? Mirëmbrëma zoti kryeministër, në fushatën e kaluar i patë premtuar, patë përmendur të përsekutuarit politik. A parashikon projekt buxheti gjë për këtë shtres apo jo? Për këtë shtres projekt buxheti parashikon përveç fondit të fiksuar në buxhet 10% të privatizimeve, një lloj si për pronart. Pra 20. Pyetja tjetër, zoti Berisha, a ju vret ndopak ndërgjegja për lënien e gjatë Nardnokës si ministër, sa shkatroi shëndetësinë? Tani që të diskutoj për gjëra të shkuara, aq më tepër pasi kaloi dhe një grevurie ish ministri im kundra meje, nuk besoj se është qëllimi i këtij. Jo, po, pyetje publiku, nuk po e pyet. A do të vazhdojë një i ritëm rritje pagash në arsim dhe gjatë mandatit tuaj dytë? Po. Rritja e pagave është një qëllim kryesor imi. Nuk e bëj për vota, kjo e absolutisht, por e bëj sepse jam i bindur që zyrtarët nënpunësit duhet të paguhen në mënyrë që të mund të përmbushin detyrat që kanë. E bëj sepse përndryshe s'kanë pse të vinë të pranojnë të qëndrojnë administratë, do përfundojnë në sektor privat dhe do mbetesh me një grusht njerëzish. E bëj sepse reformat duan njerëz të zot, njerëz të mirë shkolluar, njerëz të që njohin dhe sa më thellë ecën në reforma, aq më të komplikuara dhe aq më të gjëra bëhen. Zoti Berisha, a nuk është skandal thot që një pronar të shose si legalizusin ndërton pallatin tokën e tij? Nuk di që t'jen legalizuar pallate të ndërtuara në tokë. Dhe me sa di unë për pallatet ka një qëndrim të ndryshëm. Pyetja tjetër? Dëshiroj të pyes, a ka planifikuar zoti Berisha buxhet për familjet e varfra? Berisha ka parashikuar rritje të ndihmës ekonomike. Mënyra e takimit varfrisë është shumë dimensionale. Po. Atakimi më i sigurt i saj është rritja ekonomike. Po. Gjeneratori më i sigurt i punësimit është rritja. Gjeneratori më i sigurt i punësimit është rritja ekonomike. Antidoti më i mirë kundër varfrisë është punësimi. Por ndërhyrje direkte ka edhe nëpërmjet rritjes së ndihmës ekonomike, rritjes pensioneve, rritjes rrogave të ulta, që të gjitha këto mendoj shkojnë në favor të zbutjes varfrisë. Kjo është pyetje shumë e vënd, zoti Berisha. Pak përpara se ty në emision, pash që çmimi i naftës për fuqi ishte $60, mos gaboj? 9.50 dollar,
çmimi naftës me pakisë Shqipërisë Zoti Berisha reflekton çmimin 120 dollar për fuqi nafte. Pyetja është, pse nuk ulet nafta në vendin tonë, tregu botror ka kohë që ka pësuar ulje? Kodi moral i funksionimit tregut është në përpunim me sipër. Shqipëria është një nga më të paktat vende në botë që në prag vitit 30 në Krishtlindjen, në vend se të ulin çmimet, gjejnë zemër dhe shpirt i rrisin ato. Do një kohë të përpunohet kodi moral i fitimit dhe mekanizmat duhet në shqyrë. Në rastin konkret, ky është problemi, ka një mekanizëm. Autoriteti konkurencës ka në vëzhgim të plot dhe do dalë me vendimet e tij si kartelin e naftës, ashtu dhe kartelin e grurit. Dhe të drejtëm. Sepse sot, po, një ton grur është në shifrat më të ulta që është shitur ndonjëherë. Dhe kam vëzhguar, nuk është e vërtetë që është ul buka në përqindje me në këtë proporcion. Nuk them se gjithsesi ky është fakt shumë skandaloz dhe kriminal. Po kjo është dhe me naftën. Natyrisht qeveria nuk qeveria ka një aktor tjetër që nuk është qeveria, që është autoriteti, kështu duhet, konkurrencës. I konkurrencës, i cili jam i sigurt që po bën një studim shumë serioz të këtij fenomeni dhe do bëj reagimin e duhur, ka njoftuar, ka informuar dhe do bëj reagimin e duhur. Zoti Berisha, një pyetje thotë, doja të pyesë kryeministrin lidhje me planin 6 pikësh të KB-s. Luli Londër, politika jashtme, por ky plan ka disa anë ose si një plan që hap rrugën për Euleksin. Shtrirja e Euleksit në gjithë Kosovën është një interes i madh i Kosovës, i konsolidimit të pavarësisë dhe proceseve tjera në cilat ecë Kosova. Por, fakti që plani refuzohet tërsisht nga njëra palë dhe miratohet tërsisht nga pala tjetër, tregon që ka diçka që nuk shkon. Tregon që është e domosdoshme të gjendet një kompromis, sepse nuk është e besueshme që mund të ndikosh në stabilitetin e Kosovës duke shmangur, anashkaluar, qeverin e këti vendit pavarur. Qeveria Kosovës ka bërë një, ka paraqit propozimet e veta, dhe do t'ishte në interesin më të mirë të paq dhe stabilitet në rajon, që ato propozime të shqyrtoheshin. Çdo tentativë për të krijuar përshtypjen e një ndarje të Mitrovic do të ishte një tentativë shumë e dëmshme. Për përshtypje, pa le më në realitet, si përshtypje, do të ishte një përshtypje jashtëzakonisht e dëmshme për paqen dhe stabilitetin në rajon. Ndaj dhe mendoj se Euleksi është i domosdoshëm të shtrihet në gjithë territorin, por duhet të gjendet një kompromis që të zotëve të shtëpisë të ipet, sepse edhe një gjë. Në mënyrë absolute jam për garantimin dhe mbi garantimin e të gjitha lirive dhe të drejtave të serbëve në Mitrovic, në Kosovë dhe kudo. Por, krijimi i një super minoriteti në një kohë kur Ballkani është i mbushur me minoritete, edhe kjo
nuk është produktive. Dhe unë, edhe kur, unë e kam shprehur këtë, edhe kur prezidenti Ahtisari me projektin e tij, të cilin e kemi mbështetur plotësisht, por e vetmja, sepse në qofë se ti krijon një përshtypje rajonale, po. Se këtu, vetëm për këto tre komuna, është gjithë përqendrimi i botës, jo zotëri se ka kudo komuna homogjene, ka kudo minoritete, dhe kudo duhet përkrahen e duhet mbështeten, por nuk mund shkojmë gjerë në të shkallë. Se pastaj Ballkanit, pastaj rajoni merr pikpyetje. Pyetja tjetër është një nga shumë interesante, zotë Berisha. Edhe sa do të presim që të hapen dosjet, derisa të vdesin spionët? Pyetja e drejtë. Shpresoj që të arrijmë në një konsensus me opozitën. Pse konsensusi? Edhe unë kërkoj mirëkuptimin e zotërisë që bën pyetjet. Konsensusi duhet për arsye se në qoftë se duam ta arkivojmë këtë problem, po. Mënyra më e sigurt është konsensusi. Në qoftë se duam të ecim në mënyrë të mos e arkivojmë, por ciklikisht të hapim siç ka ndodhur në dobë në vende tjera, atë ecim në mënyrë të njëanshme. Pra ne duhet kompromis. Ne bëjmë përpjekje për konsensus, por ne ligjin do e kalojmë. Kjo edhe nëse s'mungon. Ju premtuat investime në turizëm, po gjithë ndërtimet pa leje ngjirin e Lalzit, po legalizohen nga zoti Shaban Memia. Edhe ky premtim i pambajtur, zoti Berisha? Nuk mund të legalizoj me ligjin ekzistues asdhe një ndërtim në ngjirin e Lalzit dhe në asnjë zonë turistike, sepse ligji ekzistues përjashton tërësisht zonat turistike nga legalizimi. A do të përmbush Berisha premtimin e fushatës se një biznes i ri nuk do të paguaj taksa për 3 vjet? Duhet investuar në rrugë shëndetësi, thot, duroj suksese. Po, shprehur dhe kjo është e vërtet ka qenë një premtim i imi. Ka qenë një premtim se një biznes i ri i emigrantëve, emigrantëve nuk do të paguajë. Dhe pasi e shqyrtuam prap, dilte një diskriminim ndaj tujve. Çfarë kemi bërë? Sot nuk paguajnë TVSH, nuk paguajnë për një gjërë në 2 vjet në varësi nga pesha investimit për makinerit dhe investimet që bërë. Kjo, pra, ndërko, janë bërë ullje tjera shumë të mëdha taksash të cilat sishin premtuar me parë. Në qofë se zoti Berisha dhe Alat të djathë nuk arrinë të formojnë do të qeverinë zjedhe dhe 2009, sa do të bënd të koalicion me LSI-n? Tani, spari që Berisha respekton në mënyrë të palë kundër verdiktin e qytetarëve. Cili do të jetë koalicioni i ardhshëm, atë do e përcaktojnë votuesit. Por unë nuk shoh LSI-n si një aleat të mundshëm pas zgjedhjeve të 2009. Jo, nuk e shoh. Ka pyetje tjetër? Është pyetja e fundit. Atëherë nuk e di nga studentët ka pyetje? Po, jepja, vetëm të lutem sa më shkurt pyetjen. Përshëndetje, zotë kryeministë. Fatos në zirë, Universitetet Panë Tiranës. Unë faktikisht kërë dy pyetje. Pyetje parë është kjo. Sa përqinë e këti projekt bugjeti, të me thonë që po diskutohet është në parlament, do të shkojnë në luftë antikorupcion. Dhe pyetje dytë, përse akoma ne nuk kemi një kapitalizëm të mirë fillë në fshatë, dhe ku vitra të me thonë që tokë është shumë e cëptuar, vitra të më thonë që ka mungesë investime shtë më dha, e tjera tjera më rra. Faleminderit. I gjithë procesi digitalizimit mbart në vetë vete një komponent të fuqishëm antikorupcion. Në tërsi, duhet arrisë së paku 1% të GDP-së këtë vitë, në të gjitha agjensitë. Së dyti, lufta kundër korrupsionit janë një seri projektesh, rreth 15 milion dollarë të tjera të Millennium Challenge Account, pragu të dytë që ne fituam, i cili tërësisht u atribohet projekteve
One Stop Shop për licenca dhe lejet, gjykatës administrative, shtrirës mëtejshme të e-tax, të taksave elektronike, prokurime elektronike, dhe këto janë në kuadrin e kësaj lufte. Së treti, një komponent shumë i rëndësishëm në këtë luftë duhet tjetë shoqëria civile. Ndaj dhe në një fond që kemi përcaktuar nga buxheti, por edhe që mund të ashtojmë, ne do të përpiqemi të ndërtojmë, të nxisim, nuk e ndërtojmë dot, se jemi qeveri, por të nxisim krim në një rrjeti të gjërë, organizatash jo qeveritare që mbikëqyrin qeverinë. Në luftën kundër korrupsionit, mbikëqyrja shoqërisë civile, edhe medjave, por shoqëria civile është në tërësinë e vetë më e thellur, ka ekspertizë më të lartë se sa mediat. Dhe mund të jetë mediat janë të pazëvendësueshme në denancimin e korrupsionit. Por shoqëria civile mund të japë një kontribut dhe duhet të japë një kontribut shumë të madh. Një nga dimensionet e reja në luftën kundër korrupsionit do të jetë angazhimi maksimalisht i mundshëm i shoqërisë civile në monitorimin e qeverisë. Dhe jo vetëm qeverisë, të shtetit në tërësi. Imunitetet janë një mur që duhet rrëzuar dhe lehtësojnë shumë luftën kundër korrupsionit. Por asgjë më të rëndësishme se mbikëqyrja nuk ka. Tjetër është për fshatin, fshatin nuk hyn sistemin. Çfarë po bëjmë ne për fshatin? Drejt fare. Drejt fare. Fakt pyetje shumë e drejtë. Shumë e drejtë për hir të vërtetës. Për fshatin ne i qëndrojmë parimit të zhvillimit të qëndrueshëm rural dhe mbështetjes bujqësisë. Zhvillimi i qëndrueshëm rural është po ta shumonim në një projekt, projekti më i kushtueshëm i këtij vendi. Është projekti që do të donte minimumi 10 miliard, sepse e tillë ka qenë. Kam qenë para disa muajsh në Peqin. Peqin është një rreth midis Elbasanit, Tiranës, Kavajës. Çfarë më thanë? Ishin rrugët e para të asfaltuara që përveç aksit kombëtar që inaugurohen në atë rreth. Imagjino pastaj rrethet e largëta. Ndaj dhe ne jemi të përqendruar në ngritjen e një infrastrukture, rrugë, shkolla, ujësjellës, kanalizime dhe mbështetje të bujqësisë. Ku e mbështesim ne më shumë? Mbrojtje nga kontrabanda dhe përpiqem t'i krijojmë tregjet, drut frutor, ulliri, vreshtat, molla dhe drut frutor të tjerë. Do mbështesim agrobiznesin, krijuam agjensin e pagesave në të cilën biznesmen që merren me përpunimin e prodhimeve bujqësore ftohen apo të tjera, mund të përfitojnë kredit të buta nga 30 deri në 50 milion lekë dhe ajo po funksionon. Do ta shtojmë këtë fond. Sërish, sikundër, ne do të marrim një projekt të veçantë për ullirin. Do me thënë, do tjetë a ju, ndofta pas rrugës dhe mosh digitale, një nga tre projektet më të mëdha që ne do të nërmarim. Për një përpjekje shumë të madhe, për të pesfishue rrënjët e ti në Shqipëri. Pyetje, po? Vetëm sa më shkurt pyetje, të lutem se jam limitet kohore. Fatjon Lira, Universiteti Evropian i Tiranës. Zotë Kryeministër, gjatë mandatit tuaj duket sikur nuk ka përfunduar asnjë reformë e madhe e premtuar në vitin 2005. Kam parasysh këtu kthimin dhe kompensimin e pronave, po kështu kompensimin e ishte për ndjekurve.
A mos ndoshta jeni duke mbyllur një mandat minimal? Faleminderit. Së pari, reformat janë komplekse. Ka patur një progres thelbësor në reformën arsimore. Ka patur një progres thelbësor në reformën fiskale. Dhe revolucionin fiskal ka ngjitur Shqipërinë në çati për sa i përket lirisë fiskale. Ka patur një progres thelbësor në reformat ekonomike, Shqipëria është vendi rritjes dyshifrore. Ka patur një progres thelbësor në ripërtritje e infrastrukturës. Pra, reformat duhet marrë komplekse. Po, ka dy premtime të cilat po ecin, por jo me ritmet që do të dëshoja dhe unë. Njeri është i pronave dhe unë ndalja dhe me parë. U përballëm me një mal falsifikimesh. Falsifikime nga më të pa imagjinueshmet. Që për hirë të vërtetës, jo në pak raste, angazhonin dhe antarë të të njëjtës familje. Në shumicë rasteve qeveritarë, pushtetare, po edhe kjo. Së dyti, të përndjekurit. Ligji kaloi, fondi do të rritet. Dhe shpresoj që brenda këtyre dy muajve të filloj disbursimi tyre. Natyrisht nuk mund të them se ka ecur me ritmet që duhet kishte ecur. Për të dy këto kategori, po përcaktojmë 10% të privatizimeve në favor tyre. Zoti Berisha, para se të jap pyetjen tjetër, më vjen një pyetje interesante, në fakt nuk e shkuar mend asnjëherë t'ju pyesim. Kryeministri nuk tha asgjë për artin, thonë, ngelet gjithmonë pa diskutuar. Sa do shkojë për Ministrinë e Kulturës, dhe a ka ndonjë rritje nga viti 2008 në buxhet? Ministria që mund të ketë patur rritjen më të madhe të fondeve është Ministria e Kulturës në raport me ato që ka patur përpara. Ministria që ka patur rritjen më të madhe. Do me thënë, mund të them që mund të ketë qenë e 10 fisht. Rritja? Cila? Arti ka dhe mekanizmat privat, në faktë, funksionimet. Jo, më falë. Do me thënë, ku e mështesim, që mështesim ne? Ne njerë, janë është rritur, sepse buxheti përbëhet nga burimet e brëshme, burimet e organizmave, po, dhe qeverive, donatorve të tjerë. Në këtë aspekt, Ministria Kulturës është një ministri që merë donacione jo të pakta nga banga botërore edhe nga institucione tjera ndërkombëtare. Po. Së dyti, mbështesim si përmarrjen e filmit me një buxhet veçantë, po, e cila i menaxhon së bashku me sektorin privat. Kemi një politikë që po e konsolidojmë për librin, e cila është përqendruar kryesisht në shkollat dhe shumë shpejt do të kalojmë në bibliotekat e qyteteve. Mund të them se nuk e ignorojmë, nuk është se nuk i kushtojmë rëndësi. Atëherë, kam 5 minuta, kam 3 veta që do pyesin, po vetëm një pyetje, lutem ja dy. Genti Pulti, Universiteti Evropian i Tiranës. Desha të pyes folët për rritje page për sektorin shtetëror, por pas çdo rritje page vëmë re dhe rritje në çmimit. Cilë është siguria qeverisë suaj që rritje kësaj page të ketë vlerë për qytetarët? Po, shumë e thjeshtë. Rritje e çmimeve kuotohet, vlerësohet me një tregus. Tregus i rritje e çmimeve apo inflacioni. Për Shqipërinë në 10 mujor është 2.8%. Pagat janë rritur nga të lartat 5 tek të ultat 15, që të gjitha larg mbi 2.8%. Por në fund të vitit të gjithë punojësit ka një gjysëm rroge e cila fshin tërësisht rritjen e inflacionit.
Pra ne indeksojmë me shtesën në fund të vitit e gjithë pjesa tjetër mbetet rritje neto. Atëherë përpara pyetjes fundit që ka kjo vajza, kam dhe një pyetje më vjen nga burgu, më thot një SMS. I kemi jemi të mbi populluar thot në burgje. Ja. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Janë të mbi populluar. Kemi ndërtuar burg në Korçë, në Vlorë, në Fushkruj, një tjetër po ndërtohet si spital në Durrës, po punojmë për zgjerimin e kapaciteteve, në Kavaj, sepse jemi ndodhur para një situate ku rreth 1300 qytetarë që ishin kryer krime rrinin të lirë rrugëve dhe nuk zbatoheshin vendimet e gjykatave. Atëherë ne vendimet do i zbatonin. Do të shtojmë burgjet. Kjo është problemi. Ajo është. Po. Ai që është dënuar do marr do mbuj dënimin. Komola Meca, Universiteti Europian i Tiranës. Atëherë zoti kryeministër, në arsim ju keni rritur investimet publike në sektorin publik. Atëherë nuk mendoni se po thelloni padrejtinë atyre prindërve të cilët kanë zgjedhur të arsimojnë fëmijët e tyre në një universitet privat, pra nuk mendoni se po thelloni taksimin e dyfisht? Faleminderit. Po. Tani, zgjedhja nuk është e imponuar. Por, duke thënë këtë, jam dakord me ty. I përmbajmë dhe i përmbajmë atij parimin. Detyrimisht duhet të bëjmë lehtësira për dy sektorë, për investimet në arsim dhe në shtetësi. Pse nuk janë bërë? Nuk janë bërë për faktin se kemi bërë lëvizje shumë të mëdha fiskale. Dhe në këtë aspekt përjashtimet janë një lloj lëvizje tjetër. Nuk kemi bërë dot përjashtime. Pra, kemi ecur pa përjashtime duke bërë ulje të mëdha, nuk ka qenë thjesht, sepse të ulish 50% sigurime shoqërore, në një kohë kur ju e pat vetë sa është shpenzimi për pensionet, merë përsi për një barë shumë të madhe. Unë mbetemi vendosur që të punoj me përkushtim, për të vendosur një kuadër ligjor shumë më të favorshëm për të gjithë sektorin privat që investon në arsim dhe në shtetësi. E që i shumë të domosdoshme këte. Është interesi më i mirë i vendit. Atëherë një pyetje. Është interesi më i mirë i vendit. Një pyetje të fundit, zoti Berisha, sepse nuk dua t'i kalojmë limitet kohore, duke i falendëruar që ishit në studio, meqense ne krijuam një formë të re mbas tash mbas 11 vjetësh, ky është viti 12 i prezantimit të buxhetit dhe një studio televizive me pyetje edhe të publikut. Në 2010-ën, do jeni i gatshëm të vini të ambroni buxhetin apo do jetë zoti Rama në vendin tuaj që ta mbroj? Atë se kush do të jetë, do ta përcaktoj shqiptarët. Sepse mua më takon të respektoj me dhe të pres me qetësi verdiktin e qytetarëve të mi. Në rast se shqiptarët do të votojnë qeverin time, natyrisht do vi me kënaqësi ta mbroj dhe i garantoj se këto do të jenë shtylla. Natyrisht do përparsohet reforma në shtetësi. Shpresoj që një pjesë e fondeve nga rrugë të lirohen, sepse është një barë shumë e madhe dhe nuk heq dorë. I mbajmë parimit të rritjes rrogave dhe pensioneve, i mbajmë parimit të përpjekjeve të mëdha të rritjes financimeve për arsimin duke përfshirë sektorin privat, si kusht. Dhe në fakt, shpresoj që me buxhetin e vitit 2010, tu afrohemi pavarësisht kush jetë kryeministër, apo pavarësisht kush jetë kryeministër. Po lërës ata tani, qofë se donë me bë buxhet gropë, sili ata në pushtet, si thonë ata? Si thonë ata, të krijojmë aleancë, thonë se këta i mledhi, ne i shpenzojmë. E ditë veti këtë punë. Ishte batut. Po e thonë, jo, batut.
Po e kanë thënë vetë ata, e kanë moto ata. Atere, të bëjmë grand, të bëjmë koalicion të madh se këta i mbledhin të ardhurat dhe i shpenzojmë, i bëjmë rrushë kumulla. Atëre, sondazhin edhe një herë përpara se ta mbyllim, çojmë nëse ka ndonjë ndryshim, cila është preferenca e shqiptarëve për shpenzimin e parave të buxhetit, 42% në rrugë, 33% në shëndetësi, 25% në arsim. Tani, pra ky është po tani unë një gjë do të siguroj ata që kanë votuar për shëndetësi se është në procese sipër një reform shumë e rëndësishme e këtij sistemi. Dhe se unë kam mirëkuptim të plot për votën e tyre që duhet të investohet më shumë edhe në shtetësi. Atëherë ju falenderoj zoti kryeministër që ishit sot në studio dhe shpresoj që do kemi rast në një vit elektoral që jemi edhe më shumë. Duke falendëruar edhe studentët dhe ju dhe zoti Ferziu dhe të gjithë studentët dhe pedagogët që kanë ndërruar shumë me pyetjet e tyre. Ata qytetarë që kanë ndërruar shumë me edhe ata që dërguan pyetje, tani më duhet shkojnë parlament sa të vazhdon debati, se por kjo është dita e buxhetit, nata e buxhetit e ta quajmë kështu. Por para se sa të largoheni, disa fotografi me studentët që kanë ardhur në studio. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me kryeministrin e Shqipërisë fokusuar te buxheti, do rishihemi sërish të hënën në orën 22. Natën e mirë dhe mirupafshim.